negociatave me Shqipërinë. Në dokumentin që Ora News ka parë, thuhet se Shqipëria ka bërë progres në reformën në drejtësi, ku 15 gjyqtarë dhe prokurorë të rangut të lartë janë dorëhequr dhe një gjyqtar i gjykatës kushtetuese u shkarkua. Sipas këtij dokumenti, në drejtën e progresit arritur, Komisioni rekomandon që negociatat për pranim të hapen me Shqipërinë. Mbajtja dhe thellimi i momentumit aktual të reformave në fushat kyçe të sundimit të ligjit, në veçanti për të 5 prioritetet kyçe dhe rezultatet e vazhdueshme, konkrete dhe të prekshme në rivlerësimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, do të jetë vendimtare për progresin e mëtejshëm të Shqipërisë. Për të mbështetur këtë, Komisioni do të aplikojë qasjen e përforcuar për negociimin e kapitujve mbi gjyqësorin, të drejtat themelore dhe drejtësinë, lirinë dhe sigurinë e vendit. Sa për kriterin politik, Komisioni Evropian konstaton se në vend ka një polarizim të fortë politik, duke përmendur bojkotin e opozitës në vitin 2017, i cili solli shtyrjen e caktimit të anëtarëve të vetingut. Shqipëria ka një përgatitje të lehtë për luftën ndaj korrupsionit, por numri i dënimeve për zyrtarët e lartë mbetet i ulët. Në luftën kundër krimit organizuar, Komisioni përshëndet bashkëpunimin e prokurorisë me policinë, si dhe vlerëson progresin e dukshëm në luftën kundër kanabisit. Vazhdon të mbetet problem goditja e aseteve financiare dhe grupeve kriminale dhe duhen më shumë përpjekje për të luftuar pastrimin e parave dhe pasurinë e pajustifikuar. Problemi i azil kërkuesve është ende serioz. Komisioni Evropian e vlerëson si të lartë numrin e azil kërkuesve shqiptar në vendet e Bashkimit Evropian. Edhe pse përpjekjet e Shqipërisë kanë dhënë rezultate pozitive, Bashkimi Evropian kërkon më shumë aksione për të zgjidhur këtë çështje, duke përfshirë edhe kornizën ligjore të mekanizmit të monitorimit të post-liberalizimit të vizave. Shqipëria gjithashtu ka marrë pjesë në bashkëpunimet rajonale dhe ka mbajtur një fqinjësi të mirë, duke nënvizuar hapat e rëndësishëm për të zgjidhur çështjet dypalëshe me Greqinë. Për sa i përket ekonomisë, niveli i papunësisë është ende i lartë, edhe pse ka shënuar rënje. Kreditë e këqija kanë rënë, por kreditë që bankat u japin bizneseve mbeten të ngadalta. Shqipëria ka nevojë për përpjekje të mëtejshme për të përmirësuar klimën e biznesit dhe të luftojë ekonominë informale. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët, nderuar zonja dhe zotrinj. Jemi përpara pak orëve nga momenti kur Komisioni Evropian, Brukseli, do të lexojë raportin për Ballkanin, por veçanërisht për Shqipërinë, ku duket se për herë të parë do të marrë Shqipëria një rekomandim të qartë, të plotë, një fjali të thjeshtë, pa presje, por që përfundon me pikë. Shqipëria të hap negociatat e antarësimit me Bashkimin Evropian. Raporti ka edhe çështje të tjera, flitet për 5 prioritetet, për ecurinë e drejtanishme, por çfarë ndodh më pas? Rekomandimi do të jetë pozitiv me të gjitha gjasat paktën deri për draftin që qarkullon deri në këto momente. Po më pas, çfarë do ndodh me negociatat? Për këtë do diskutoj sot me të ftuarit e mi, u prezantoj pa humbur kohë, është Bledi Çuçi, deputeti i Partisë Socialiste, mirëmbrëma Bled. Kënaqësi që të kam në studio. E prisnit këtë rekomandim pozitiv nga Brukseli? Në një farë mënyrë po, se të gjitha sinjalet që vinin nga Brukseli ishin pozitive, por e prisnim edhe për shkak të rezultateve që kanë dhënë reformat në këto 5 vitet e fundit, jo vetëm, edhe më përpara, pa diskutim, ka një kontribut përgjithsisht e gjithë politika shqiptare, dhe me sa duket, kjo nuk është zyrtare akoma, po me sa duket rekomandime ashtu si shtat ju, do jetë pozitiv, do jetë për çelje negociatave për antarësim për Shqipërinë pa kushte. Ky është një lajm shumë i mirë për shqiptarët, për politikën shqiptare, për shoqërinë shqiptare në tërësi, dhe pa diskutim që unë jam i gëzuar edhe si shqiptar, edhe si politikan, por edhe si një nga pjesëtarët e ekipit qeverisës të paktën për 4 vitet e kaluara, një ekip i cili ka ndërmarrë reforma të thella, edhe të dhimbshme në shumë raste, por që më në fund rezultuan pozitive dhe produkti i tyre është edhe çelja e negociatave. Faleminderit, do të vijojmë analizën në vijim. Kam kënaqësinë të prezantoj në studio zonjën Grida Duma, deputete e Partisë Demokratike. Faleminderit Grida që je këtu. Ka një koment, një qëndrim opozita për këtë rekomandim pozitiv që pritet? Juve e thatë lajmin, e nisët ju lajmin, dhe thatë që të gjitha gjasat janë me që të kemi hapjet negociatave. Qëndrimi i opozitës tashmë, megjithse ka pasur plot mjegull politike të tipit konfliktualiteti, nuk do na çojë në hapje negociatash etj etj. Pra, jemi në një situatë në cilën nuk ka më një alibi që gjendja e brendshme politike e konfliktit politik brendshëm për çështje që lidhen me që nga drejtat e njeriut deri te çështje ekonomike, të krimit organizuar etj etj, po konsiderohet diçka që ka lidhje me demokracinë e vërtetë, nuk konsiderohet diçka që mund të atakojë
sa i përket hapjes negociatave, qëndrimi në brendshëm të palëve politike. Nga ana tjetër, qëndrimi jonë tashmë është plotësisht i ditur nga Bundestagu tek Partitë Popullore Europiane në mbledhjet e grupeve të përbashkëta, ne sigurisht jemi duke bërë punën tonë të qëndësishme, të vazhdueshme, që hapja e negociatave është një domosdoshmëri për Shqipërinë, aq më tepër që ne mendojmë që rritja e kontrollit mbi forcën qeverisëse absolutisht shkon në një avantazh të krijimit të mekanizmave që shkojnë drejt lirisë, votës që ne kemi problem me plot element tjerë, që do të rritet kontrolli mbi qeverinë dhe kjo është një lajm i mirë. Zoti Basha ndodhet në Berlin gjatë ditës së sotme dhe ka pasur takime edhe me përfaqësues të së djathtës atje, por edhe të CDU-s. Ky është qëndrimi që është mbajtur? Absolutisht po. Një nga qëndrimet ose kryefjala e këtyre bisedimeve ka qenë pa diskutim hapja negociatave, domosdoshmëria dhe se sa opozita dhe Partia Demokratike shikon këtë një domosdoshmëri edhe për vetë rrugtimin e saj politik në një situatë të skajshme të problematikës madhe të mos pasjes kontroll mbi pushtetin e pakufishëm që ka kjo qeveri. Dakor. Faleminderit zonja Duma. Pa dashur ta paragjykoj debatin që do të bëj politika në studio, ne kemi marrë dhe zërin e ekspertëve se ata duhen ndonjëherë për të qenë pak më të ftohtë, më racional dhe më në distancë nga ju. Se po në shikon me diskutim. Jo, s'po marr leje, po e prezantoj për publikun, se e di që ju do ta politizoni këtu. Gjithsesi. Qofsha unë që po paragjykoj. Ardian Hashka është drejtuesi i Institutit për Bashkëpunim dhe Zhvillim. Ardian, faleminderit që je në studio. Ju jeni ata që i dini raportet, dini draftet, qarkullojnë pak a shumë çfarë do të jetë në përgjithësi. A pritej që do të ishte ky rekomandim kaq i qartë, i pakushtëzuar, që do të artikulohet nesër me qas? Në fakt, siç e thatë edhe juve, versioni zyrtar pritet nesër, por gjitha gjasat janë që t'jep një rekomandim pa kushte për hapjen e negociatave mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë, dhe ky është një lajm shumë i mirë dhe shumë i mirë pritur nga shqiptarët. Në takimet dhe bisedat që kemi bërë ne me partnerët tanë, qoftë në komision, qoftë në parlament, qoftë në këshill, qoftë edhe në vendet anëtare, është vënë re gjithmonë më tepër kjo dëshirë edhe ky pretension për ta mbajtur, për të hapur negociatat, për të mos krijuar një ndarje në Ballkan, plus që për të njohur dhe qeverisë shqiptare, edhe popullit shqiptar dhe shtetit shqiptar për parimet që janë bërë, kryesisht në reformën në drejtësi, do të thosha, edhe për sa i përket fillimit të prodhimit të rezultateve në procesin e vettingut. Nga ana tjetër, partnerët tanë ndërkombëtar, me cilët punojnë me Shqipërinë që për 20-25 vjetëve deri tani e dinë shumë qartë si qëndron situata në vend, e dinë shumë qartë cilat janë pikat e forta dhe pikat në cilat duhet punuar akoma tepër nga Shqipëria, dhe kur them Shqipëria është qeveria, është opozita, është shteti, është shoqëria civile, jemi të gjithë neve qytetarë shqiptarë, në mënyrë që me datë 28-29 qershor të kalohet dhe prova përfundimtare në mbledhjen e Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian. Duhet pasur parasysh që hapi deri tanishëm është shumë i rëndësishëm, dhënia e rekomandimit pa presje, siç e thatë edhe unë përpara, thjesht me pikë të hapim negociatat me Shqipërinë, në mënyrë që edhe vendet anëtare janë disa faktorë që ndoshta mund të diskutojmë më vonë gjatë bisedës, të cilët kanë shprehur dyshime ose kërkojnë sqarime shtesë. Më shumë kohë, më shumë informacion. Informacione shtesë për të bindur qoftë edhe elektoratin e tyre në vendin e tyre, për të thënë që pritet se shqiptarët e meritojnë me të vërtetë ose ndoshta edhe këtu janë dhe interesat për Europën më gjerë, në mënyrë që me datë 28-29 të jepet vendimi i cili ne kemi pritur kaq shumë dhe që na afron edhe që na mban në ato dëshirën tonë për të bashkuar Bashkimit Evropian. Unë po rifreskoja kujtesën fakt me Maqedoninë pak më herët. E ka marrë rekomandimin e parë nga Komisioni Evropian në 2005, 13 vjet më parë për të hapur negociatat. Pra, kemi precedent kur Komisioni rekomandon, por më pas Këshilli i Ministrave nuk i hap negociatat. Mund ndodh kjo me Shqipërinë? Ka marrë statusin e kandidatit në 2005. Jo, ka hapur. 2009 pastaj mori për hapjen e negociatave, mori prapë në 2012, ka marrë 2 herë. Po ka marrë statusin e kandidatit në 2005. Rekomandimin për hapjen e negociatave ka vite që e merr. Ka marrë statusin e kandidatit, ka marrë 2 herë pastaj. Rasti më flagrant në këtë rast është rasti i Turqisë, që ka rreth 40 vjet që po negocion edhe në raportin e fundit. Domethënë këtë raport do dalin nesër, po thuhet që Turqia, domethënë në vend që të ecin përpara, është korrumpuar brapa. Kështu që ajo që duhet të themi që hapja e negociatave ose përpara se të shkojmë kapi negociatave, rekomandimi pa kushte i Komisionit Evropian që për ne është shumë i rëndësishëm, është një gjë e mrekullueshme, por ka akoma shumë rrugë për të bërë. Okej, Ervis Iliazaj, drejtori MAPO, me mbroma kënaqësi që të kam në studio, ti kishe shkruar sot për negociatat, çfarë nuk në klapa apo çfarë ndryshon me hapjen e tyre? Atëherë unë jo për të qenë pesimist, por po them këtë optimizmin që u shpreh deri tani dua që ta
të themi kështu ta sjellim pak me këmbë në tokë. Sigurisht që ky është një lajm i mirë për Shqipërinë, por në gjykimin tim nuk është thënë fjala e fundit. Fjala e fundit e thot Këshilli i Ministrave të Bashkimit Evropian, dhe edhe pse rekomandimi është pa kushte, po të lexojmë raportin me kujdes, aty ka shumë këshilla dhe sugjerime që i bën Shqipërisë. Pse e them këtë? Që do të ketë deri në fundit që mbyllen negociatat, po pra, lajmi mirë për faktin se Bashkimi Evropian me gjithë problematikat që ka, me gjithë euroskepticizmin që ekziston, me këtë rekomandim pa kushte për Shqipërinë, na jep një mesazh në kuptimin që i kanë syt ende nga Ballkani Perëndimor dhe nuk i kanë hequr syt prej tij. Por ajo që duhet të them është kjo që ne duhet të vime këmbë në tokë dhe të bëhemi realist për faktin se Bashkimi Evropian nuk është një aleancë diplomatike siç është NATO-ja, për shembull, që thjesht për arsye gjeopolitike, se kam përshtypjen se shpresa më shumë e shqiptarëve dhe e politikës shqiptare është kjo që për arsye gjeopolitike, edhe ju e përmendët pak më përpara, për interesa gjeopolitike ne do të na pranoj Bashkimi Evropian edhe po splotsuam ne kushtet. Jo, nuk do të ndodhë njësoj si me NATO. NATO është një aleancë diplomatike, kurse Bashkimi Evropian është një regjim politik, është një mënyrë qeverisje me ekonomi të caktuar, me ligjet të caktuara, me raportet të caktuara, dhe në qoftë se ne nuk plotësojmë të gjitha këto kushtet, ne nuk kanë për të na pranuar për hir të interesave gjeopolitike të Bashkimit Evropian. Kështu që puna mbetet akoma e madhe. Dua të them edhe një gjë tjetër, për mua rekomandimi për hapjen e negociatave pa kushte, me gjithë kritikat që ka për reformën drejtësi, është e vetmja arsye është kjo reformë, sepse Komisioni Evropian ka rekomanduar, megjithatë do ta flasim më vonë, ka rekomanduar hapjen e negociatave. Vetingu. E gjithë reforma, jo vetëm vetingu. E gjithë reforma, është një reformë shumë e rëndësishme, pothuajse historike për Shqipërinë. Zënë Duma? Tashmë, ne e dim që dy kapitujt problematik, që në fakt do të vendosin nëse është hapje me kusht apo hapje pa kusht, se ju doni të bëni gjithë lajmet para rekomandimit. Ne përpiqemi pastaj. Po, por mund të flasim dhe për probabilitetin që hapja e negociatave të jetë me kusht. Për dy vende siç është Franca dhe Hollanda, të cilat kanë rezervat e tyre në hapjen e negociatave, të cilat u lidhen pikërisht me këto dy kapituj, 23 dhe 24, në cilën kanë të bëjnë me sistemin e drejtësisë dhe me implementimin e reformës në drejtësi. Ju po të shikoni progres raportin e fundit, cili është i vitit 2016, sepse 2017 ishte vit elektoral dhe për atë arsye nuk pati. Sigurisht këto dy kapitull përbëjnë dhe analizën më të gjatë progres raportit, për arsyen e thjesht, sepse një gjë është të themi që janë rregulluar normativisht kodet, është dashduar me ecurinë në letër të rregullimit të situatës në sistemin e drejtësisë, dhe një gjë tjetër është aplikimi. Dhe gjithmonë më tepër po theksohet që prova e vërtet e funksionimit të sistemit drejtësisë është kur ndëshkueshmëria nis për funksionarët politik që janë në pushtet. Nuk nis kur të bësh gjuetin e asaj që nuk të jep provën e sistemit drejtësisë. Pra, themeli i Europës ka qenë motë e jetë një gjë, ndarjen e politikës nga drejtësia, dhe drejtësia është ndarë nga politika kur nuk intimidohet nga politika. Nuk intimidohet nga politika kur ajo je provën që arrin të ndëshkojë rastet e korrupsionit. Korrupsioni është një nga 5 prioritetet që është problemi më i madh që ne kemi. Kur arrin të ndëshkojë provat e korrupsionit në nivelet më të larta të funksionarëve politikë. Dhe në fakt kjo pritet të thuhet në formulimin që është bërë paragrafi ku do të thotë çka mund ta bëj dhe hapje me kusht që të vazhdojë dhe të thellohet madje momenti kur po bëhet reforma, momenti kyç i reformës në drejtësi, por me një sy që i kemi hedhur atij drafti që qarkullon, duket sikur është një lloj shpërblimi rekomandimi negociatave për vetingun, Ardian? Dy elementet pozitiv të cilët vëren draftin që sapo ju përmendët janë reforma në drejtësi e para, edhe dyta është avanca që është bërë në reformën e administratës publike. Bile në një moment thuhet ndahet, domethënë jepet përshtypja që reforma në drejtësi në Shqipëri është më e përparuar dhe në fakt është më e përparuar se në vendet e tjera të Ballkanit. Jo, në vendet e tjera është bllokuar, thoshte, has been stalled. Është ka ndonjë vend numëro. Jo, në fakt drafti, ajo që ju keni në duar, unë s'kam. Do keni dhe ju me siguri. Po s'kam mundësi kur na e kanë dhënë dhe ja u kanë dhënë dhe ju. Me sa kam dëgjuar sot media dhe me sa dhatë edhe ju këtu pak përpara, nuk është shpërblim, po është një përgjigje për gjithë skeptikët e reformës drejtësi. Qofshin brenda politikës, qofshin jashtë politikës, dhe aty thuhet qartë
që një nga rritet më të mëdhaja të Shqipërisë në këto kohë ka qenë pikërisht zbatimi i reformës në drejtësi. Madje ka edhe ilustrime me numër të caktuar. Jo zbatimi, nuk ishte zbatimi pritet që të ndodhë. Pritet që sa veta kanë dhënë dorëheqje nga rezultate konkrete, tangible results. Rezultate konkrete nga vetingu. Përveç kësaj, përveç kësaj, zbatimi do të janë ngritur organet njërë gjithat reformës në drejtësi. Jo, s'ka rëndësi ka filluar, organet e vetingu kanë filluar. Mirë pra, për vetingu po, jo në... Kjo është, se këtu fillon çdo gjë. Përveç kësaj, gjithmonë më tepër po flitet në Bruksel për modelin shqiptar të reformës në drejtësi, i cili mund të shërbej si model edhe për vendet e tjera të rajonit, madje zoti Kukan sot tha që edhe vendet e tjera të Europës perëndimore mund ta ndjekin si model dhe nuk e kanë këtë model të reformës në drejtësi në Shqipëri. Për sa i përket arkitekturës, arkitekturës për çfarë po them? Dhe ne do shohim hapat e para. Ka thënë Kukan këtë, jo për cilësinë. Hapat e para, implementimi, zbatimi, ndërtimi është raporti që pritet publikohet nesër, thotë qartë që hapat e para janë shumë premtues. Dhe procesi vetingut, që është nga më të rëndësishëm, është ndoshta themeli i gjithë reformës, ka filluar të japi rezultatet e para. Kështu që më shumë se sa shprehen shpërblim për reformën, unë do thoja që ishte një përgjigje për gjithë skeptikët e reformës drejtësi. Edhe diçka tjetër para se të hyjmë në temë. Po, vetëm se kam Ardianin këtë. Kemi pasur ne në raportet e mëparshme fjalën steady progress, progres qëndrueshëm në të gjitha fushat në 5 prioritetet? Besoj që është gjithmonë. Nuk më rezulton të ketë qenë fjala e qëndrueshëm. Ka qenë some progress. Në memorien time, por qofsha unë e gabuar, prandaj dua Ardianin të më ndihmoj. Steady progress nuk është hera e parë që përmendet në rastin e Shqipërisë. Steady është shumë e fuqishme dhe nuk lë shumë vend kritikave pozitive, do të thosha, në muajt që vinë deri në fund qershorit, për ta hedhur poshtë ose për gjetur mos ka ndonjë ndërmes. Domethënë është një vlerësim që është mjaft i qëndrueshëm dhe mjaft solid për Shqipërinë. Nga ana tjetër, ajo që është një fjalë që është shumë specifike, jo përmendet, është tellimi ose deepening. Domethënë, ideja është që tuku jeni shumë mirë, po deri në 29 qershor duhet vazhdoni edhe i çik më tepër, ndoshta na jepni prova që kjo arkitekturë që sapo është ndërtuar, edhe që duket shumë bukur dhe funksionale, duhet të japi rezultatet e saj ato që pritin. Ato raporti thoshte, kërkesa ishte e qartë, duhen arrestimi i peshqeve të mëdhenj. Kjo ishte kërkesa. Pra kërkesa më e hapur që u bë nga raporti. Po, duke sigurisht që kur Brukseli dhe vendet anëtare do të ecin paralel me hapjen e negociatave, se nuk merret vendimi as 5 ditët e fundit, as 2 javët e fundit, pra ka shkuar drejt marrjes të vendimi me kohë, në qëndrim të gjatë, sigurisht që shkruan atë fjalën steady që juve e thatë, pra të qëndrueshëm dhe të konsistent. Por, në qoftë se ju shikoni progres raportin në të gjithë kapitujt, dhe unë e kam me vete, në kapitullin 20 thot some progress, në 21 some progress, 22 some progress, pra çfarë shikojmë ne në këtë dokument? Shikojmë që de facto në brendësi të dokumentit nuk e kemi këtë steady, por pse e theksoj unë këtë element, sepse në ndryshim nga kolegët këtu që e shikojnë si shpërblim, unë do ta shikoja, do ta analizoja si motivim. Shpërblimi ishte pyetja ime në fakt. Bledita nuk është shpërblim. Por që në një farë mënyrë u dakordësua, pra merit ose shpërblim, e njëjta gjë, unë mendoj që ky është një motivim. Sepse momenti që u ndërtua në letër, reforma në drejtësi kaloi me 140 vota dhe u ndërtua në letër pra se si do të vihet në punë, atëherë çfarë kemi? Sot kemi të ndërtuar arkitekturën se si do të zhvillohet. Motivimi është tani e keni, implementojeni. Pra të mos jemi më euforik se ç'duhet, as për ta qasur këtë thjeshtësisht si opozit apo si pozit, e vërteta është që nëse do të ishte termi dur është motivim për të ecur me këtë reformë. Sa i përket pastaj rezultateve konkrete, ne po të zbresim dhe themi numri dorëheqjeve. Po, ka pasur një numër dorëheqjesh, po të hymë në shifrën dhe në sasin, 3 apo 4 për tyre kanë qenë dorëheqjes sepse dilin pension. Kështu që ne kemi punë dhe ky është motivim për të shkuar drejt implementimit de facto.
Si do që tjetë puna, duhet pranuar, për më të përre që ka thënë dhe Zoti Kukan, që është një reformë që në qoftë duhet kërkojmë qoftë disa vendeve të Bashkimit Evropian që janë antarë, nuk besoj që do ta kishin bërë në një kohë kaq të shkurtër, paktën arkitekturën që përmendëm përpara, dhe me efekte kaq radikale. Është shumë e vërtetë që përmendet juve, tash i pritin rezultatet. Por që nuk mund të mohohet është që rezultatet janë të matshme, nuk domethënë do duket shumë kollaj, do duket shumë shpejt. Eksakt. Nëse edhe kjo ka për të qenë për momentin jemi të kënaqur, jemi të lumtur që është vendosur një gjë e tillë, është me të vërtetë diçka me të vërtetë e mrekullueshme për të përshëndetur që kryetari i opozitës sot në Berlin e ka mbështetur hapjen e negociatave. Dialogu politik është një nga kushtet kyçe që kushtozon, domethënë, edhe vendimin e Këshillit me datë 28-29 qershor. Domethënë kjo ka qenë një mbështetje shumë e madhe që opozita i ka dhënë, për kushtim shumë e madh që opozita i ka dhënë hapjes negociatave. Nga ana tjetër, kjo e vendos edhe opozitën, edhe pozitën, edhe qytetarët, në një moment ku duhet të japin rezultate që janë të matshme, nuk kanë për të qenë vetëm fjalë, vetëm PowerPoint presentation ose vetëm biseda të ndryshme. Ka për të qenë të matshme. Dhe sigurisht do të hyjmë pastaj në elementet konkret. Nëse prokurori i përgjithshëm i përkohshëm, a duhet qëndrojë më i përkohshëm dhe të fillojmë të implementojmë realisht sistemin e drejtësisë për cilin po motivohemi. Megjithatë, ka një moment që përmendet opozita zonja Duma në draftin gjithmonë, nuk e di nëse do jetë, nuk e di kush e ka tjetër, ndoshta edhe të tjerë, ku përmendet opozita në lidhje me bojkotin e 2017-s që vonoi emërimin e gjyqtarëve, që do të bënin vettingun më pas. Dhe këtu e ka në kuadër të kriterit politik të dialogut mes palëve. Sigurisht përmendet marrëveshja e majit, zgjedhjet e kështu me radhë. Po përmendet opozita si ky moment që ka bllokuar, ka vonuar emërimin e gjyqtarëve të vettingut. Analiza e mëtejshme. Sepse nesër mund të nëse kjo është kështu, nesër mund të lexohet si një lloj përgjegjësie për opozitën. E rolit të opozitës. Sigurisht ai është një përshkrim se çka ndodhur në ato momente kohore. Është një përshkrim kohor, jo sasior dhe jo përmbajtësor. Vonoi procedurën për shkak se opozita ngriti një çështje të rëndësishme që emrat e paraqitur kishin afilacion dhe afërsi politike vetëm me qeverinë, duhet ta bëjë çdo opozitë. Që Bashkimi Evropian dhe Brukseli e referon që ky ishte qëndrimi i opozitës për ta vonuar nga pikpamja sasiore, por për një përmbajtje të rëndësishme, kjo vjen më pas se si do bëhet kjo ka qenë kartë e Partisë Socialiste, që qëllimisht po bojkotojnë sepse nuk duan që të ecë përpara etj. Dhe kjo përmendet kohor. Elementi përmbajtësor, ne duhet lexojmë gjithë draftin se si është referuar gjithashtu rolit të opozitës në këtë. Po, këtë duhet presim publikimin nesër se këtë nuk e them. Dhe e vërtet që nga pikpamja kohore është vonuar vetëm për këtë çështje, por ama ne kemi po ashtu një kthim mbrapsht sa i përket pjesës së reformës, qoftë do flasim në përmbajtje, kur ndërkohë që pritej që prokurori i përgjithshëm brenda vettingut të ishte me vetting, ne miratuam, ne me klasa politike, tani s'po ndahemi se jemi përballë integrimin, miratuam. Majoranca miratoi vetëm me votat e veta një prokuror pa vetting, që duhet niste nga kreu. Kritik që unë nuk e di se kam parë, nuk e di e ka parë Ardiani, po kjo kritik bëhet. Madje kjo është përshëndetur edhe nga Brukseli, edhe nga Washingtoni. Tani shkojmë në ironi. Zëvendësimi se nuk është një zgjedhje prokurori, është zëvendësimi apo ushtrimi i detyrës të prokurorit përgjithshëm nga një prokuror i trupës së prokurorisë, përpara se sipas të gjithë rregullimeve ligjore të zgjidhet, pra sipas gjithë arkitekturës që kemi përcaktuar për të zgjedhur prokurorin e përgjithshëm, përpara se të zgjedhet prokurori i përgjithshëm, mos ishte vakum vendi i prokurorit të përgjithshëm. Kështu që kjo është një çështje që e kemi stër diskutuar dhe për fat mirë mbeti vetëm një çështje që diskutohet në parlament, pasi asnjë nga edhe nëse të themi kështu aleatët apo shtetet organizatat ndërkombëtare të cilët në një farë mënyrë monitorojnë edhe zbatimin e reformës drejtësi, nuk ka bërë kritik mbi këtë, madje ka pasur deklarime në mbështetje të kësaj zgjedhje që ne kemi bërë. Gjithsesi kjo është e tejkaluar dhe as nuk përmendet besoj unë në progres raport të një gjë e tillë. Atëherë, çështja e prokurorit përgjithshëm nuk është pjesë e këtij progres raporti, sepse s'ka se si tjetë, sepse në terma kohor janë jashtë njëri tjetrit. Çështja administrative. Ashtu. Por sa i përket tani, nëse do flasim në një tavolinë konstruktive siç na takon një ditë përpara lajmit, unë besoj që e meritojmë të gjithë të dëgjojmë njëri tjetrin me vërtetësi. Nuk është për të u lavdruar një zgjedhje e një prokurori pa vetting kur ne sot flasim për vetting në polici. Dhe nuk tjetër gjë
mund të thonë ndërkombëtarët që procesin nuk ngeci, në fund të fundit u zgjodh një prokuror brenda termave kohor, por askush, kushdo qoftë, nuk mund të argumentojë që kjo ishte mënyra më e mirë e zgjidhjes. Shqetësimi më i madh që ne kemi është, e tham që ky prokuror i përgjithshëm i përkohshëm u krijua si një term i çuditshëm për të zgjidhur një ngërç kohor, por nga ana tjetër u ndërtua edhe ligje enkas ose çengela enkas për ta bërë atë legjitim sepse nuk ekzistonte as në kushtetues, as në atë që miratuam në reformën drejtësi. Dhe gjëja e parë që ne duhet bëjmë është jemi transparent. Kur i mbaron mandati i përkohshëm këtij prokurori, sa shpejt do të ndërtohet institucioni prokurorit përgjithshëm me vetting, dhe të kalojnë pikërisht në këto filtra që përkërkon Bashkimi Evropian, dhe nga ana tjetër të mos na vërtetohet fatkeqësisht teza që opozita tha, që prokurori përgjithshëm është i kapur përsa kohë që arrihet sot që në disa fleta policie dhe prokurorie ndryshohet data e kapjes së protestuesve. Deri kaq poshtë nuk duhet shkojë dhe të vim pastaj ke këto momente. Këto janë, ne jemi këtu për të folur për gjërat e mëdha dhe ngjarjet e mëdha pa diskutim, të cilat kanë ilustrime në jetën e përditshme të njerëzve, se në fund fare ne nuk do ta donim hyrjen në Bashkimin Evropian nëse kjo nuk do të sillte produkt në jetën e përditshme të njerëzve. Ky është një ilustrim, nuk është spekulim, dhe duhet të jemi të vërtetë, është një ilustrim i shkeljes totale të asaj që është etik, asaj që është drejt, asaj që është profesionale. Çështja është vetëm Grita se jemi dhe të pjesa e parë drejt fundit. Nëse nuk do të zgjidhej kështu në këtë mënyrë siç u bën nga maxhoranca, atëherë do të mbeteshim me ish prokurorin që pastaj e dim që u shpall në ngrata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, që do të ndodhte, si do të zgjidhej një ngërçi. Arsyeja e mbarimit të mandatit një prokurori dhe kalimit e prokurori i ri është përshëndetur. Por jo mënyra se si u zgjodh prokurori i përgjithshëm dhe se si ai u quajt prokurori i përgjithshëm i përkohshëm, të cilin ende sot nuk e dim sa është i përkohshëm. Pra ne të gjithë duam eksaktësisht jo ngërç, pa diskutim. Edhe mënyra se si u zgjodh është eksaktësisht kërkohet të kalohet prokurori i përgjithshëm në vetim, pa asnjë diskutim. Kishte risi diçka. Shumë shkurt. Ideja është kjo që unë besoj që mund të jetë përshëndetur zgjedhja e Artamarkut për të zgjidhur ngërçin institucional të momentit, po kam përshtypjen se zgjedhja e Artamarkut nuk është reforma në drejtësi. Jo. Kam përshtypjen që Bashkimi Evropian pret që të formohet KLP-ja, kam përshtypjen që pastaj KLP-ja të zgjidhë kryeprokurorin. Po pra, kjo është ideja. Kam përshtypjen se nuk është e rëndësishme, domethënë në raportin nuk është i rëndësishme zgjedhja e kryeprokurorit, thjesht përshëndetet se zgjidhi një ngërç institucional. Dhe unë mendoj këtë për sa i përket reformës në drejtësi, raporti përshëndet vetëm procesin e vetingut dhe pret pastaj implementimin dhe zbatimin ose ndërtimin të organeve që parashikojnë të reformës së drejtësisë. Që për hir të vërtetës në këtë moment kanë ngecur. Kanë ngecur dhe kam përshtypjen që deri në qershor Shqipëria duhet të bëjë hapa përpara në këtë drejtim. Nëse jo, unë e shoh të vështirë, sepse pastaj e gjithë reforma në drejtësi nuk do konsiderohet si thua në një rrugë të mbarë në zbatimin e saj. Pra Ervisi jep dyshime nëse do t'jepen negociatat në qershor. E themi sa të jep dyshime. Nuk jam kaq optimist sa pjesa tjetër. Shiko, e di pse Ilva, sepse institucionet e Bashkimit Evropian janë një gjë dhe vendet anëtare janë një gjë tjetër. Institucionet e Bashkimit Evropian janë burokrat dhe e duan fort idenë e Europës. Ndërsa nga vendet e Bashkimit Evropian dhe të zgjerimit e Europës, ndërsa nga vendet e Bashkimit Evropian me këtë euroskepticizëm në rritje, kam përshtypjen se nuk është njësoj, nuk është kjo dashuri e madhe kundrejt Ballkanit, sikurse është tek institucionet vetë të Bashkimit Evropian. Dhe Komisioni Evropian është një institucion tipikisht burokratik i Bashkimit Evropian, nuk është vullneti i vendeve anëtare. Dhe kam përshtypjen që nuk e di nëse Brukseli ka dashuri për Ballkanin apo për katamam, po kur themi pas pjesës pas publicitetit rikthehemi pjesën e dytë të debatit. Qëndroni me ne. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të debatit të diskutimit, do ta konsideroja në lidhje me rekomandimin e pritshëm nesër nga Komisioni Evropian për hapje të negociatave dhe më pas do të shkohet në takimin e Këshillit të Ministrave të Bashkimit Evropian në qershor, që siç tha Ervisi ka ende disa hezitime për t'i hapur negociatat konkretisht. Po të shohim edhe Europën në këtë moment ose zgjedhjet politike që janë zhvilluar në shumicën e vendeve, ka një frymë euroskeptike të rritur dhe aq më tepër drejt zgjerimit të mëtejshëm.
kur po vjet në diskutim vetë komuniteti politik i Bashkimit Evropian, imagjino zgjerimi më tesh. Dakor, po në qershor nuk është kjo pengesë. Dakor, po kam përshtypjen sepse e di pse sepse politika ne duhet kemi parasysh dhe arsyet politike të brendshme të tyre. Ata ministrat e jashtëm që mblidhen atje kanë një parti politike, kanë një si thua gare elektorale në vendet e tyre dhe kam përshtypjen që nuk është kaq kollaj të shprehesh hapur pro zgjerimit të BE-s për politikën në vendet e tyre, ndaj thash. Ndërsa Komisioni Evropian është një institucion teknik që është gjithmonë pro zgjerimit të Bashkimit Evropian, ndërsa vendet anëtare pastaj është një histori tjetër. Unë shpresoj shumë që ata ta japin, por mundohem që të bëjmë një analizë sa më të gjerë. Nuk është gjithmonë pro, se nuk duhet ta bëjmë kaq thjesht, se ka qenë një proces gjithmonë pro. Ka një tendencë për të tendencë pozitive. Duhet të besojmë edhe përparimet që ka bërë edhe shoqëria shqiptare, Shqipëria në përgjithësi, po e lëmë një anë politikën, edhe ky lajm nuk duhet kaluar thjesht që ata gjithmonë janë pro zgjerimit, nuk është e vërtet kjo. Megjithatë, ajo është ashtu siç thoni ju. Jo janë gjithmonë pro, në kuptimin që kanë si objektiv institucionet e kanë objektiv pa diskutim që procesi përfundon pasi gjithë vendet anëtare të shprehen dhe atje edhe një vendimarrje e ndërmjetme, po themi, më duket samitin e Sofjes pritet që tjetë ajo. Në Sofje jo, nuk besoj se ndosë në Sofje mund të thuhet një fjalë pa mirë, diskutim që influencohet nga politikat e brendshme të çdo vendi anëtar. Megjithatë, me sa sinjale ose me sa informacion kemi, nuk ka sinjale të rëndësishme për na treguar që do ketë vende që mund ta pengojnë këtë vendimarrje. Gjithsesi, pa diskutim që i mbetet vendeve anëtare që vendosin. Në bisedat e korridoreve të Brukselit, një nga gjërat që në fakt, edhe kjo nuk është çështje as sekreti, as është çështje që s'ka arsye pse mos thohet, sepse është një koment shumë i mirë për Shqipërinë, është fakti që në të gjitha sondazhet europiane, shqiptarët në rajon shfaqen si populli apo qytetarët e parë që besojnë në Bashkimin Evropian. Dhe në fakt, të ndjekësh strategjinë që çështja e Bashkimit Evropian dhe aderimit në Europë është shumë tepër çështje kulturore përveç se politike, dhe të ndjekësh strategjinë që të japësh motivim një populli europian dashës i cili në fakt për thirrje të vërtetës, megjithëse është zhgënjur nga periudha e tranzicionit vet politik, vazhdon e mban shumë të lartë besimin në Europë, në Europën e Bashkimit Evropian dhe shumë të ulët ndërkohë besimin tek politika në tërësi, siç është e vërteta e sondazheve. Atëherë për mua një nga gjërat pozitive ka qenë pa diskutim fakti që shqiptarët vazhdojnë besojnë që Europa është një zgjidhje shumë e rëndësishme për ardhmërinë e këtij vendi. Dhe në këtë kuadër ne kemi qenë këtu përsëri bashkë, ku kemi diskutuar edhe një absurd tjetër që edhe ekonominë e tyre e shikonin të përmirësuar në mënyrë galopante në momentin që do të hynin në Bashkimin Evropian. Dhe po, është një strategji e mirë e Europës tani, sepse duhet themi që euroskepticizmi është hapur shumë, që influencat e tjera kërcënuese brenda rajonit Ballkanit nuk janë të vogla, që element tjerë të terrorizmit dhe të influencave obskure janë duke u rritur dita ditës, të cilat bëjnë bashkë varfrinë me konfliktet etnike, dhe na përfundon pastaj të humbet udhtimi dhe rrugtimi evropian. Dhe e ka nisur, për mua, një nga motivimet e mëdha nuk është vetëm arritja e ecja më tej në sistemin e drejtësisë, por është edhe kjo surprizë shumë pozitive që shqiptarët besojnë tek Europa shumë më tepër se popujt e tjerë të rajonit. Pra kërcënimi i Ramës pas ka ecur. Jo, se shpesh është e post na morët ju, do shkojnë në rëndësi. Unë mendoj përkundrazi që kërcënimi ka qenë antistrategjik. Kërcënimi ka qenë antistrategjik. Ju siguroj që çdo delir i një populli kaq të vogël, i një vendi i cili vlerën e vet reale do ta marrë duke hyrë në Bashkimin Evropian, nuk e kanë pozita duke qenë i distancuar dhe gjoja flirtues dhe me forca tjera, kërcënimi i Ramës nuk është as pak strategjik, është antistrategjik, por ai është bërë, siç unë e lexoj, për arsye populiste të lexuarit nga brenda si lideri ballkanik që sfidon fuqitë e mëdha. Dhe sa i përket të jashmes, nuk besoj që ka qenë një nga arsyet për ta votuar pro. Erdian, 83% është mbështetja, sipas sondazhit më të fundit. Në Shqipëri kemi përqindjen më të lartë dhe ku është më e fundit?
Për sa i përket sondazheve, domethënë Serbia që është një nga nxënësit më të mirë, Vučići që janë nxënësit më të mirë në integrim, ka përqind më të ulët në Mbështetjes së Bashkimit Evropian, që është 38? 42 më duket e fundit, por nuk garanci është gjithmonë më pak se gjysmë përqind, bile serbët mendojnë që rusët janë donatorët më të mëdhenj, gjë që është paradoksale. Nga tjetër Shqipëria dhe të gjithë e dinë për vendin e tyre, për Serbinë, po saktë. Që në fakt është Bashkimi Evropian. Sigurisht, me kilometra dritë më përpara Bashkimit Evropian, nga ana tjetër Shqipëria ka mbështetjen më të madhe, ka dhe udhëheqësit ose shtetarët në këtë rast, domethënë që janë më afër, që ndihen më afër Bashkimit Evropian. Edhe është shumë mirë që hap kjo temë, se desha të përmendja një 2-3 gjëra që i shënova gjatë edhe që dolën gjatë debatit më parashëm. Spari, pavarësisht se ne jemi shumë kritik kundrejt njëri tjetrit në debatet që bëjmë ose debatin politik ose shoqëror në Shqipëri, gjithmonë duhemi krahasuar pak a shumë, duhemi vënë në kontekstin rajonal. Për sa i përket funksionimit të instituteve demokratike dhe administratës, reformës administratën publike, Shqipëria nuk del shumë keq. Në fundit nuk duhet harrojmë që reforma gjyqësorit kaloi me 120-0. Pika e parë, gjë që është një indikator shumë i rëndësishëm. Për sa i përket këtij indikatori, vetëm Maqedonia, domethënë, citohet që të ketë bërë përpjekje të lavdërueshme nga parlamenti për të vënë nën kontroll ekzekutivin, duke marrë parasysh dhe çfarë ndodhi në Maqedoni me Gruevskin dhe me Zaevin. Nga ana tjetër, në Maltëzi, opozita ka bojkotuar aktivitetet legjislative që në 2016, ndërsa në Serbi, cilësia e ligjeve ka vuajtur nga mungesa e debateve gjatë përgatitjes dratëve. Përsa i përket Kosovës, gjithmonë përmendet edhe problemet e incidentet që patën gjatë kalimit të ligjit për demarkacionin. Kështu që ajo që dua të them është që Shqipëria nuk është shumë keq, pavarësisht problemeve që kemi ose sfidave që kemi për zgjidhur. Nuk tha njëri që Shqipëria është keq. Po që domethënë nuk kemi keq në krahasim me partnerët, domethënë me kolegët në rajon. Nga ana tjetër, domethënë për të marrim përsa i përket anës ekonomike, gjithmonë vjet parasysh, po në fakt jo vetëm për Shqipërinë, po për gjithë Ballkanin, është problemi i kapjes shtetit. Domethënë një diskutim që është bërë edhe po bëhet gjithmonë më i fortë në Shqipëri këto kohë të fundit, është funksionimi i pavarur i sistemit të gjyqësorit, edhe për sa i përket domethënë rolit më të madh që duhet marrë funksionimi i tregut sipas ligjeve të një tregu modern, dhe këtu dalim gjithmonë ke debati që kemi për oligarkët. Ai dua të them në këtë moment, edhe këtë e them kryesisht për qytetarët, se nganjëherë besohet ose mendohet që çfarë do ndodhi për qytetarin nëse hapen negociatat, çfarë përfitimi do kenë. Radh parë nga ana financiare afat shkurtër 0, s'ka për të pasur ndonjë gjë, por ajo që është shumë e rëndësishme është që imazhi i Shqipërisë, pika 1, plus edhe fuqia ose pushteti që ka për të pasur qytetari për të qenë më i fuqishëm vis-a-vis përkundrejt shtetarit, ka për të qenë më i rëndësishëm, dhe ky është edhe besimi jonë. Edhe pjesa e investitorëve, investive të huaja, një vend i NATO-s kandidat për NBE është tjetër gjë. Domethënë janë shumë, vijnë avantazhe zinxhir edhe ekonomike, pa diskutim. Ndoshta paketa ashtu siç thoni ju është afat shkurtër, sa afat gjatë është goxha për të konsideruar. Edhe për shqiptarët do të ndim. Po afat shkurtër ndoshta ashtu është, do jenë programet në vazhdim, pra nuk do kemi sa programet që kemi. Por thash të jesh vendi i NATO-s dhe kandidat në BE, do të thotë shumë për investitorët e huaj, për ata që duan të vinë të investojnë në Shqipëri. Kështu që mendoj që është avantazh i madh edhe hapi që po hedhim sot në si Shqipëri, që po çelim negociatat me Bashkimin Evropian dhe nga kjo pikpamje, pra nga pjesa e Iris, do ndryshoj gjë të njëjtëve në parlament nëse hapen negociatat? Shiko, u bë dhe pak diskutimi këtu prek dhe koha që ishte opozita në 2017 protesteve që përmendej. Shiko, mua nuk më bëjmë përshtypje këto, si thuash, ideja se opozita ose protestat brenda vendit do ngandalsojnë, si thuash, procesin dhe tani këtu nuk duhet bëhet politike e brendshme. Jo, nuk jam për këtë. Këtu opozita, majoranca kanë agendën e tyre politike, kanë elektoratin e tyre, kanë çështjet e tyre që duan t'i shtrojnë, shqetësimet që duhet të grejnë, dhe në kuptimin këtij Bashkimi Evropian nuk i intereson, si thuash, protestat në një vend të caktuar. Nuk është se është ndonjë pengesë, mendoj unë, sepse interesojnë gjëra tjera, interesojnë standardi ekonomik, standardi i drejtësisë. Pra, për fakti se ne nuk duhet të ecim me procesin e integrimit, dhe tani opozita, ajo e djeshma, po kjo e sotshme, duhet të riurt vetëm për këtë fakt, mua kjo më duket një absurditet.
Opozita në qoftë se ka shqetësime, duhet t'i ngrejnë, qoftë se ka propozime, duhet t'i bëj, qoftë se ka mjete për t'i ngritur këto, qoftë edhe protesta deri në limitin e pranueshëm, le të themi kështu, se s'po themi tani protesta të dhunshme. Cili është limiti i pranueshëm? Entja e kaluar, për shembull, me mielin dhe vezët, është i pranueshëm? Do të thënë çdo protestë që Entja e shkuar, është i pranueshëm? Entja e vezëve dhe e miellit. E miellit, po drejt me thënë mua mielli më duket emancipim. Sepse këtu kam bërë protesta edhe me mjete. Jo, mielli është simbolik, nuk i bën keq asnjë njeriu, përveç se i bën pak pis xhaketën, nuk është ndonjë problem i madh. Se në parlament janë endur karige, vazo e tjera me radhë. Në këtë kuptim mua më duket emancipim. Kjo është ideja. Por ajo që dua të më shoj fort është kjo që mua më duket absurditet se për faktin që ne kemi procesin e integrimit dhe tani palët politike ose opozita duhet të ri urt. Jo, sepse gjëja më e rëndësishme për një vend është dialektika politike dhe dialektika politike bëhet edhe duke protestuar, edhe duke ngritur shqetësime. Kjo është ideja. Po, ne e kemi përdorur integrimin edhe si element fushate, forca pro integrimit me Europa e tjerë, e kemi pak të informuar opinionin publik dhe dijen e qytetarëve se çfarë do thot hapje negociatash dhe disa vështirësi që to kemi kur tym vërtet në Bashkimin Evropian. Se janë vende shumë fuqishme, të cilat e kanë në një farë mënyrë i kanë ndier kostot e hyrjes. Ne shqetësimet madhore do t'i kemi sigurisht ekonomike dhe ne nuk folëm këtu për këtë pjesë, e cila është një nga por në fakt është guri themelit për gjithçka. S'kemi fol ende. Kjo do të thotë që në rajon ekonomikisht ne treguesët i kemi të gjithë keq. Në rajon nga papunësia, tek varfëria, tek element tjerë të ekonomisë, apo nga sektori strategjik, apo produkti konkurrues, ne jemi plotësisht dobët. Dhe tashmë hapja negociatave duhet absolutisht të merret me seriozitetin vital. Pse? Sepse hapja negociatave do të thotë që çdo kapitull i ekonomisë shqiptare dhe jetës tjetër, drejtësisë dhe politikës, po së pari ekonomisë, dhe unë mendoj që duhet bëjmë politikë për mirëqenie, pastaj për idealizma më të mëdha. Hapja negociatave do të thotë një trup shumë e mirë negociatorësh, të cilët janë profesionistë, janë njerëz të cilët nuk kanë konflikte interesi për të avantazhuar një sektor apo një tjetër, dhe që bashkërendohen shumë mirë me qeverisjen, ku në sektorët strategjik që do jenë konkurrues në Bashkimin Evropian. Sa i përket atmosferës konfliktuale politike, ju kujtoj për shembull që rasti i Serbisë kishte situatë konfliktuale politike në 2014 kur u hapën negociatat. Dhe kjo nuk ndikoi, çka do të tregoj që është sot edhe gjithmonë, duhet ta themi qartësisht, të kesh mekanizma demokratik që do të thotë edhe konflikt politik të brendshëm, kjo nuk do të thotë që në Europë ne mund të shkojmë artificialisht në paqe. Por ndryshe nuk jemi as pak europianë në këtë sens. Dakord jam, po jam te kufizimi. Ervis, ke parë skena tilla në parlament brenda dhe nuk është i rëndësishëm për Bashkimin Evropian funksionimi i parlamentit? Funksionimi i parlamentit është tjetër gjë dhe një moment proteste është një tjetër gjë. Ky nuk është funksionim i parlamentit, paktën te. Po pra, është një moment proteste. Nuk thash është funksionim. Po brenda në parlament ke parë skena të tilla të ngjashme? Edhe në parlamentet evropiane, po tjetër kam parë. Jo, edhe një herë, shikoj, tani ide, këto justifikojnë. Unë as po justifikoj, as po i promovoj. Ai është, ja ta mbaroj. Unë as po justifikoj atë veprim, as po e promovoj që veprim që duhet bërë. Është një moment. Jo, po thej që janë gjëra që ndodhen, nuk kuptimi i normaliteti. Unë për shembull kam parë 5 stele në Itali që kanë vajt me legena, i binin legenat brenda parlamentit. Jo, i binin legena dhe bien tavolina. Mjedhu othë, nuk është se simbolike është. Nuk është se u bën ndonjë gjë, domethënë tani larg të që reale politikës shqiptare. E kam tek funksionimi i parlamentit, se thej që është i rëndësishëm. Shikon, nuk matet nga Bashkimi Evropian. Nuk matet nga një moment proteste opozitë funksionimi i parlamentit. Funksionimi i parlamentit matet nga procedura legjislative. Sa ligje vjen, si aprovohen, si debatohen, sa kohë është opozitës, nga kjo matet nga funksionimi i parlamentit. A keni dëgjuar ju ndonjëherë si gazetare profesioniste që u dhan argumenta të arsyeshme për ndryshimin e disa elementve në një ligj apo një amendim nga opozita dhe kjo u mor parasysh? Pse nuk shqetësohemi ne të gjithë që ajo që thot opozita absolutisht kalon ashtu pa asnjë negociat dhe asnjë konstruktivizëm, dhe nuk shqetësohemi ne të gjithë që çfarëdo lloj gjëje që thot opozita nuk merret parasysh?
Ku nuk merret parasysh? Në produkt konkret. Po mirë. Në produkt konkret. Deri sot, nga fillimi i mandatit të ri, në 2017 e deri sot, ne kemi një parlament jo pra nuk. I ka të gjitha hapësirat ta thot fjalën vet. Tani nuk mund të imponohet pakica në vendimarrjen e shumicës. Sepse nuk funksionon kështu e gjitha. Dhe nuk është arsye që pse ne bëjmë një propozim, ne e dëgjojmë, e diskutojmë, por në fund fare miratojmë një variant që mendojmë ne që është më mirë për Shqipërinë. Po, mundemi? Dhe nuk është arsye kjo për të përfunduar parlamenti në këtë drejtë. Që nuk do t'i hyj këtu. Dhe po shqiptarët na ndjekin gjithë, na kanë ndjekur gjithkohës dhe mendoj që koha kur u bë kjo është krejtësisht e papërshtatshme. Okej. Dhe kjo, unë s'duhet besoj që kjo lidhet me agendën e integrimit europian, kurse si, edhe fakti që opozita ka 2 javë që nuk vjen komisione, ku ta dëgjojmë në zërin kur s'vjen komisione. Edhe faktin që ka 2 javë njerë bojkotoi fare dhe seancën e kaluar erdhi vetëm për të bërë këto skena, nuk e di çfarë ndodhi proteinte. Pra, e gjitha kjo e ndodhur tani në prag të një lajmi të mrekullueshëm për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Thash, këtu fus gjithë politikën, shoqërinë civile, gjithë shqiptarët, pa diskutim. Kontributi shqiptar që erdhi dita që ne të çelim negociatat për të hyrë në Bashkimin Evropian. Dhe opozita sillet në këtë mënyrë, për mua, kjo është një shenjë jo e mirë e vullnetit të opozitës për kontribuar sado pak në procesin e integrimit europian. Kështu e shoh unë gjithë histori. Dhe fakti që kryetari i opozitës shkon në Berlin ditën që merr draftin, versionin përfundimtar propozimi i Brukselit për çeljen e negociatave apo për të dhënë rekomandimin për hapjen e negociatave për Shqipërinë. Dhe nuk ka një qëndrim qartë, u tha këtu pak më përpara që kryetari i opozitës pas ka thënë që jemi pro. Unë nuk e di, sa kam dëgjova vetëm një auto, nuk e di nëpërmjet WhatsApp-it, nëpërmjet Skype-it, apo bëri deklaratë, nuk e kam parë, më falet, ndjes, nëse është deklarata për shtyp. Pa e bërë transparente se çfarë foli edhe me homologët që takoi në Gjermani. Unë nuk e shoh këtë si kontribut të kryetarit të opozitës në procesin e integrimit. Kontribut të kryetarit të opozitës në procesin e integrimit do shija sikur ai të shkonte me kryeministrin në Bruksel dhe thoshte qartë. Opozita është pro çeljes negociatave. Deri edhe në qershor, po ta bëj këtë gjë, do ishte një kontribut i drejt për drejt i kryetarit të opozitës për procesin e integrimit. Pa hequr dorë në asnjë sekond në agjendën opozitare. Pa diskutim. Dakor, zonja Duma. Duke lënë në këtë debat më njanë aftësinë për të ndërhyrë njëri tjetrit, atëherë, sigurisht nuk ky ishte takimi i fundit përpara ditës rëndësishme të deklarimit të rekomandimit nga kryetari i opozitës, i ndjekur nga shumë takimet të mëparshme, të mos kesh dakordsi me kryeministrin si kryetari i opozitës është gjëja më e natyrshme dhe më normale, që të thuash dhe të deklarosh dhe të lobosh pro integrimit nuk atakohet fare nëse shkon me kryeministrin apo jo, është për mua gjëja më e natyrshme nga ana tjetër të kërkosh që procesi i hapjes negociatave të shoqërohet me shumë më tepër garanci që hapja e negociatave do të shërbejë për monitorimin e funksionimit të shtetit. Pa diskutim, këto janë detyrat më misionare dhe më normale dhe më primare të opozitës. Jemi në këto kushte dhe këto janë bërë. Nuk ka pasur, ju e dini, nuk kam fare dëshirë që në këtë ditë të përmend as rastin e Fierit dhe as gjë tjetër, momentet e këqija të marrjes së vendimeve nga Partia Socialiste për të ndaluar procesin e integrimit. Nuk dua të bëj politik më me integrimin në masën ekstreme konfliktuale, sepse e kuptoj qartazi edhe për shkak detyrës se sa e rëndësishme është jemi konstruktiv, por nga ana tjetër ka 2 terma sot që po lufton mbar hapësira perëndimore. Njëra thuhet demokraci dhe tjetra thuhet demokraci funksionale. Ka demokraci edhe në disa vende ku bëhet sikur votohet, quhen sisteme demokratike, po atje nuk janë funksionale.
Çka do të thot? Argumenti që kjo është demokracia, unë kam kartonat dhe nuk i përgjigjem kujt logjikës së mirë, sepse kam kartonat, kjo nuk është demokracia funksionale. Që do të thot? Në qoftë se logjika e mirë e do që argumenti që po t'jep opozita t'jeti tillë që ti të ndalosh disa gjëra që mund t'i kesh marrë vendim politik, por që ti duhet t'i ndalosh sepse logjika e mirë e bërjes gjërave të çon drejt një gjëje më të mirë, nuk është që duhet ta kthesh përgjigje në demokracinë funksionale duke thënë kam kartonat. Se po të kesh kartonat dhe kaq, atëherë opozita ta mbaroj dhe pastaj pa diskutim. Ta ndjekur se për të ndjekur atë që thua. Jo, të lutem ta mbaroj. Jo, se ti po e merr mirë qenë sikur ne s'marrim parasysh asgjë nga ju. Edhe një herë nuk thash asgjë absolute, është një gjë cilën ne tash nuk do marrim protokollin e mbledhjeve. Dakor? S'është protokoll mbledhje. Por unë ju them reforma në drejtësi është bërë me kontributin e shquar Partisë Demokratike. Absolutisht. Dhe janë paragraf të tërë ku ekspertët, deputetët e Partisë Demokratike kanë dhënë kontributet tyre dhe janë ashtu siç i kanë shkruar ata. Asnjë diskutim. Ja ta përfundoj Gryta. Ju e dini shumë mirë që reforma në drejtësi ishte kontribut i klasës politike shqiptare pa asnjë diskutim. Së pari, por së dyti ishte një kontribut i jashtëzakonshëm i forcave ndërkombëtare të mëdha, siç ishin Shtetet e Bashkuara dhe Europa. Dhe ishin forca në një farë mënyre më madhore, për të cilat ne po flasim dhe tani, në implementimin e kësaj. Por ajo që ne duhet bijem dakord pra. Ajo që ne duhet bijem dakord është që produkti i parlamentit nuk është vetëm fjala dhe shfryrja. Opozita nuk është një shoqëria civile, që po e patit mundur ta thot fjalën e vet, e quan një gjë të rëndësishme. Opozita është alternativë, është paraqitje projektesh më të mira se majoranca. Duhet të gjejë një mënyrë të imponohet. Dhe në qoftë se refleksi kushtëzuar na pas ka çuar, që e mënyra e vetme për të imponuar në ndryshimin e disa gjërave, o janë forcat e madhore ndërkombëtare, ose janë lëvizjet e forta dhe protestuese, atëherë ky refleks nuk është krijuar me qef. Ky refleks është krijuar në mënyrë të detyruar të shkosh në këtë realitet, në këtë rill politik. Grida, është kushtetuta. Është kushtetuta që dikton këtë marrëdhënie në demokraci. Këtë politikë demokraci. Jo, absolutisht. Dhe kjo është marrëdhënia sasiore që thoni ju. Prandaj në kushtetutë thuhet që ka ligje të cilat kjo është marrëdhënia sasiore që ju thoni. Të cilësuar pikërisht për këtë gjë. Kjo është marrëdhënia sasiore që ju thoni. Sepse una, e diku do kritikoja unë një mazhorancë kur nuk kishte, kur me që nuk kishte konsensun e opozitës, e lënë me një anë opozitën dhe s'merre fare me ligje të rëndësishme që kërkon shumicë cilësuar. Këtë gjë bëri opozita, e bëri mazhoranca përpara 2013-s. Nuk u morë me reformën drejtësi fare, sepse nuk donte që të kishte një tryezë dialogu me opozitën për këtë çështje. Tani ta lëmë reformën drejtësisë se e thamë që ishte sukses. Por ne kemi një shembull, ilustrim të jashtëzakonshëm dhe fakt aktual, që ishte taksimi rrugës Kombit. Opozita foli politikisht dhe nuk u mor parasysh, u protestua në rrugë në mënyrë agresive dhe ndaloi ky proces. Dhe pati mosbindje civile. Kjo është mënyra? Ju thoni që kjo është funksionale? Nga opozita, a ishte vendimi mosbindje civile. Ky është mjeti ekstrem që opozita t'i gjendet. Si s'bëri? Po patjetër, do shkoj drejt asaj. Do shoqëria mosbindje. Do shkoj drejt asaj. Opozita e thiri mosbindjen civile. Pa diskutim. Dhe do shkoj drejt asaj. Dhe pse atëre, në qoftë se ne e marrim këtë si një kazus, pse nuk ndaloj ku logjika e mirë e detyroi sot kryeministrin apo dje thoshte që po ne nuk kemi bërë konsultimet e mjaftueshme, po ne nuk i kemi referuar mirë studimin se atje ka banor, po ne nuk e kemi parë mirë që 5 euro është shumë e shtrenjtë, e kështu me radhë, pse nuk ndaloj në atë moment, por ndaloj kur gjëja shkoi në protesta agresive dhe të masës, Po të kishim pasur demokraci funksionale që ne po diskutojmë këtu, atëherë do të ndalonte që ke momenti parlamentit dhe do ta kthenim në batut, dhe do shkojë ke ky mjeti. Pra çka do të thotë që është e detyrueshme kur e shikon që s'po prodhon produkt politik, po mbetesh në këtë drejtën e fjalës, do vazhdosh të prodhosh produkt me masa. Do ta vazhdojmë debatin këtu. Nuk e di nëse do të flasë edhe për mosbindjen civile, pasi zonja Mogherini do të takojë kryetaren e Partisë Demokratike, zotin Basha, të mërkurën. Në këtë momente un kam mundësinë t'ua jap agjendën e takimeve të zonjës Mogherini, por dhe ditës nesërme me burimet sigurta të emisionit Tonight. Në orën 16:30, kryeministri Edi Rama nesër dhe ambasadori e BE-s Vlautin do të paraqesin për publikun në një takim të hapur me median raport
raportin. Më pas, zonja Vlautin do të dorëzoj dhe në institucionet të tjera të vendit, si kryetari i kuvendit, presidenti dhe kaq kemi konfirmim për momentin. Konferenca me kryeministrin Rama dhe me zonjën Mogherini do të jetë të mërkurën, sepse nesër sekretarja zëvendës presidenti e Komisionit Evropian, shefja për politikën e jashtme, Mogherini do të mbri vonë nesër në Tirana, do të jetë gjatë paradites në punimet e Parlamentit Evropian në Strasburg, dhe më pas do të udhtoj drejt Tiranës dhe do të ketë një darkë me kryeministrin e vendit. Takimet zyrtare të Federica Mogherini në Tiranë do të jenë të mërkurën dhe ajo pritet që në agjendën e saj ka të programuar në orën 11:30 konferencë shtypi me kryeministrin e vendit Edi Rama, më pas do të ketë takime edhe me presidentin e Republikës dhe kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Kaq për agjendën, rikthehemi me debatin më njëherë pas publicitetit. Po diskutojmë për rekomandimin që Komisioni Evropian pritet ta deklaroj, ta publikoj gjatë ditës së nesërme dhe me sa emisioni Tonight dhe Ora News ka pasur mundësinë të ketë parë draftin, do të jetë një rekomandim pozitiv për hapjet negociatave pas një kusht. Thjesht rekomandohet hapja e negociatave. Ka një ngjashmëri fatale paragrafi i hapjes negociatave me Shqipërinë dhe Maqedonisë, Ardian. Kam bërë një lloj copy-paste aty? Për hapjen. Por edhe për mënyrën se si do të mbahet në vëzhgim ecja dhe thellimi i reformave. Është instrumente? Do ta shihni nesër që ka një ngjashmëri. Në fakt është ndarë Ballkani, është ndarë me 3 grupe. Ngelet gjithmonë principi që trajtohet si e njëjta zonë, por është ndarë me 3 grupe. Grupi i parë janë vendet që kanë hapur negociatat tashmë që po negociojnë, Serbia dhe Malizi. Grupi i dytë është Shqipëria dhe Maqedonia, ku janë nxënës të mirë pro-perëndimor, sidomos Maqedoni mas ndryshimit qeverisë, janë pastaj edhe nxënësit që kanë nevojë për më tepër ndihmë, si Bosnia-Hercegovina dhe Kosova. Ajo që desha të përmendja unë pak më tepër, desha ta ktheja vëmendjen paksa edhe ke ekonomia përmendi zonja Duma, që për mendimin tim ka bërë qenë edhe thembra e akilit e periudhës, do të thosha mbas qershorit. Nuk ka për të pasur ndikim direkt, besoj, domethënë në rekomandimin e Këshillit të Ministrave, 29 qershor, po ka për të kushtëzuar avancimin e Shqipërisë, nëse gjithçka shkon rregull, domethënë drejt hapjes negociatave. Ajo që desha të përmendja unë është fakti që për shembull për sa i përket investimeve të huaja direkte në Shqipëri, të gjithë presin një ngadalësim të tyre në gjitha projekcionet, është një ngadalësim i investimeve tuaja direkte, që shpjegohet nga fakti i mbarimit të 2 projekte më të mëdha që është TAPi dhe Kaskada e Devollit. Nga ana tjetër, vihet re, në raportet e fundit që janë bërë në kuadër të CEFT-s, vihet re një shtrëmbërim i investimeve në Shqipëri, krahasimeve të tjera, ku për shembull investimet në manufakturë, në përpunim, janë 11% të stokut investimeve të përgjithshme të huaja krahasuar me 33% Maqedoni që ka përqindjen më të lartë. Çfarë thotë kjo? Kjo thotë që në Maqedoni investohet në industri automobile, investohet në industri mekanike, investohet në industri me vlerë të shtuar të lartë. Ndërsa në Shqipëri kemi ngelur për momentin tek përpunimi i tekstilëve, lëkurëve, mineralet e tjera. Kjo është një, do të thosha, një dizekuilibër që duhet të korrigjohet sa më shpejt nga ana e pushtetëve, nga ana e qeverisë, në mënyrë që Shqipëria të ruaj ritmet e rritjes ekonomike, të ruaj dhe balancat e pagesave dhe balancat makroekonomike në përgjithësi. Pika tjetër, duhet të thonë që i ka pas shumë pozitive dhe trendi ka qenë shumë pozitiv. Sigurisht, por duhet ta themi këtë se sigurisht deri në 2015 Maqedonia ka të konsoliduar herët këtë raport. Kështu që me të drejtë, mos hapim në një lloj, mos kemi Maqedonia ka trashëguar industri përpunimi nga koha e Jugosllavisë, gjë që ne se kemi pasur për momentin. Por ajo që për ta vënë kontekst. Pjesa makroekonomike. E mbajmë pak debatin këtu e ngrim. Një sekondë se kam një informacion shtesë që sapo më vjen për shkak të agjendës që publikova përpara se shkonin publicitet. Zonja Mogherini do të jetë në takim me opozitën, ku do të jetë e pranishme dhe kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonja Kryemadhi, të mërkurën në orën 12 do të jetë ky takim. Kështu që meqense përmenda agjendën dhe nuk i kisha të plot, më duhet ta plotsoja kuadrin. Falenderoj edhe LSI që ma nisi këtë informacion. Po. Edhe kjo, thjesht për një koment mbi atë që sapo thatë juve, kjo për mendimin tim vë në dukje rëndësinë që ka dialogu politik në çfarë do ndodhi mbas ditës së martë.
Domethënë manşaro ndodhi nesër deri në qershor, dialogu politik dhe marrëveshja ose dialogu me opozitën ka qenë shumë të rëndësishme në progreset që qeveria shqiptare, përveç progreseve të prekshme në reform, duhet të tregoj për të kthyer te ekonomia. Gjithashtu, domethënë Bashkimi Evropian po mbështet shumë edhe reformat e programeve ekonomike. Ajo që desha unë të përmendësh që ekonomia nuk ishte mirë, nuk do jetë mirë me sa. Ka për të qenë do duhen më tepër përpjekje nga ana e qeverisë tonë në mënyrë që të ruajë ritmet të investimeve të huaja dhe ritmet e rritjes ekonomike dhe parametrat makroekonomik. Ajo që unë desha të them është që përsa e përket programit të reformave ekonomike, ke cilat Shqipëria, si çdo vend i Ballkanit, raporton një herë në vit pranë Komisionit Evropian, pavarësisht se ky program ndërtohet në bashkëpunim me OCDE-n, OCDE bashkëpunon shumë me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe me Bankën Botërore. Kështu që do të ishte me vend që të merren parasysh dhe rekomandimet e këtyre dy institucioneve për të ndërtuar politikat e ndryshme të qeverisë tonë për sa i përket zhvillimit ekonomik, dhe këtu kam parasysh dhe zhvillimin e fundit në fushën e taksave. Desha të shtoja diçka tjetër. Për të thënë dhe gjëra të mira përveç se kritikave, shpresoj konstruktive, është që Shqipëria ka arritur disa suksese që kemi dëshirë të themi kudo që shkojmë, kudo ku flasim për vendin tonë. Për shembull është themelimi në Shqipëri dhe funksionimi i zyrës për bashkëpunimin rinor, ose RAICO, zyra rajonale e bashkëpunimit rinor, që është një nga sukseset e procesit Berlinit, po edhe të bashkëpunimit rajonal në tërësi, që ka filluar po funksionon për momentin shumë mirë, është edhe fondi i bashkëpunimit të Ballkanit, që është prapë meseli në Shqipëri, që është prapë një zyrë që mbështet bashkëpunimin mes njerëzve dhe mes qytetarëve. Ajo që duam neve të themi për të promovuar profilin e vendit tonë është që pavarësisht se mund të mos jemi shteti më i madh, shteti me investime të mëdha është gjithmonë Serbia, qoftë edhe për arsye të masës, historisë etj. Shqipëria është vendi ku ndodh shkëmbimi mes njerëzve, ku është ajo që themi neve human connectivity. Bile po thonë që dhe Tirana është qyteti i të rinjve, duke marrë parasysh edhe këto zhvillimet e fundit për sa përket organizatës rinore. Revis, diçka për ekonominë? Jo, për ekonominë. Në kuptimin që në gjykimin tim këto që përmendi zotëria, zyrat e bashkëpunimit rinore, shkëmbimet kulturore, patjetër janë të rëndësishme, po nuk është se si thosh janë ndonjë indikator shumë i rëndësishëm për avancimin e Shqipërisë. Për ekonominë, Bashkimin Evropian mos ta harrojmë që në radhë të parë Bashkimi Evropian është një komunitet ekonomik, kështu ka lindur dhe është si thua një treg i përbashkët. Dhe në këtë kuptim, parametrat makroekonomik të Shqipërisë janë shumë të rëndësishëm, sidomos borxhi publik. Unë nuk e di drejt me thënë për të qenë sinqert nëse përmendej në ndonjë vend ndonjë raport borxhi publik apo se çfarë mendimi kishte raporti në sektorin ekonomik, për shembull për partneritetin publik-privat, për gjitha këto investimet që po zhvillohen dhe a mund të ndikojë ai. Por besoj që Shqipëria në aspektin ekonomik duhet të ketë parasysh vetëm parametrat ekonomik dhe sidomos borxhin publik, sepse në të gjithë vendet anëtare të Bashkimit Evropian po ndiqet një politikë shumë rigoroze, sidomos për sa i përket borxhit publik. Mund të thuhet që është ulur në raport me GDP-n. Edhe që do ulet në raport me GDP-n, por edhe krahasim. Kjo mund të thuhet. Jo, nuk e kam lexuar për të qenë sinqert, por kam përshtypjen që ky është për sa i përket ekonomisë, ky është Bashkimi Evropian kam përshtypjen nuk i interesojnë. Domethënë është më shumë interesuar për parametrat makroekonomik se sa për sektor të ndryshëm, indikator të detajuar të ekonomisë e kështu me radhë. Për sa i përket qoftë mund të thjesht një koment, sepse është ideja gjithë të monedhat të shkëmbimi monetar që ata kanë një aspekt shumë të rëndësishëm. Projekcionet janë që do të ulet në 65%. Problemi qëndron me çfarë kostoj. Edhe me sa kemi parë ke raporti i fundit të Bankës Botërore, kostoja ka përqenë një zbritje e investimeve publike, gjithashtu edhe një do të thosha mbajtje, jo rritje e shpenzimeve sociale. Sigurisht, situata ekonomike është më e gjerë se sa këto shifrat makro. Çfarë do thotë kjo? Po, ne në shifra themi që borxhi i përgjithshëm, borxhi publik është ulur. Por nga ana tjetër, Banka Botërore, pikërisht këto dy organizma të rëndësishëm që monitorojnë Shqipërinë në mënyrë shumë të përditshme, Banka Botërore thotë që jemi në nivel risku për sa i përket PPP-ve, që tashmë gjithë shqiptarët e dinë që është bashkëpunimi partneriteti privat-publik, që janë ato koncesionet e famshme, si në shëndetësi, si në ndërtime, si në rrugë, si në laboratore, si në inceneratore etj. Çfarë janë këto PPP-t përveç se janë oferta që shteti ja ka dhënë disa oligarkëve pa asnjë lloj tenderimi. Në fund fare janë dhe borxh 10 vjeçar, i cili nuk shfaqet ke kjo shifra 65%, por është një borxh indirekt,
që ti ja jep sot private dhe nesër do t'ja paguash me taksat e shqiptarëve. Kjo ka qenë një skem e menduar shumë mirë, por pa e shfaqur tek shifra e borxhit, por në fakt në mënyrë indirekte është çështje borxhi. Edhe ky koncesionimi i rrugës Kombit është përsëri një borxh publik i rritur dhe po të shohësh shifrën reale të borxhit publik, në fakt nuk ka lidhje fare me 65-ën, duhet jetë në një shifër mbi 75. Por duke qenë se ne kemi gjetur këtë mënyrë të ndërtimit të bilanceve, tashmë jemi në të vërtetën e thjeshtë, që Banka Botërore thotë që këto PPP-t janë në nivel risku, pikërisht për këtë monitorim po flas, janë në nivel risku, që nuk duhet jepen më ofertat pa kërkuara, që duhet ndaloj PPP-ja e tjerë, që është njëra anë që shqiptarët e kanë dëgjuar shumë. Por nga ana tjetër, diskutimi jon i madh është produkti. Pse? Sepse është po Banka Botërore që me studimin tjetër thotë plakja e Shqipërisë. Ne rrezikojmë shumë që në 10 vjeçarin tjetër do të kemi një Shqipëri të plakur për shkak të emigracionit dhe për shkak të faktit që profesionistët, shtresa e mesme që kemi ne më shumë nevojë se për çdo gjë tjetër, janë duke emigruar me profesionet dhe aftësitë e tyre në vende si Gjermania, si Austria, si Italia, dhe ne po humbim krahun profesionist punës. Por përveç se po humbim krahun profesionist punës që shqiptarët më së shumti e shikojmë në sektorin e shëndetësisë, që është mjeku, infermieri i cili mungon nëpër spitale, nëpër masën që vetë shteti e deklaron që kemi mungesë mjekësh, po humb ekonomia ajo e padukshmja që ka të bëjë me profesionistët në çfarë sensi tjetër. Ne sot kemi dy sektorë që prodhojnë, janë fasoneria dhe call centerat. Këto nuk mund të jenë arritje për Shqipërinë. Fasoneria dhe call centerat janë dy sektorë të cilët në fakt çfarë bëjnë? Po këto janë minimale në raport me, janë në raport, ja ju a themun, janë 12.8%, mos flisni pa shifra, janë 12.8% në gjithë këto produkte. Pjesa më e madhe është shërbime, e kemi thënë, e kemi në shërbime. Dhe në këto shërbime, bëhet fjalë, po turizmin ne kemi problem pronësinë e tokës, tash të flasim ashtu siç është, nuk e kemi zgjidhur. Dhe që të kemi thithjet investimet tuaja në turizëm, do zgjidhim problemin e pronësisë tokës. Do zgjidhim shumë gjëra. Duhet zgjidhur, pa diskutim. Duhet zgjidhur kjo. Pra mos flasim për turizmin pa strategji e kam fjalën. Më fal, të vim ke çështja. Ta nduksemi. Ç'do të thotë? Problemi jonë më i madh. Problemi jonë më i madh sot. Shqipëria ka shumë probleme. Shumë hallë. Ky është këto janë probleme prioritare. Ne vetëm po çelim negociatat, nëse po hym BE. Problemi jonë më i madh sot është eksportimi dhe i krahut punës jo profesional që kemi këtu, që do të thotë, ai që punon sot në fason dhe paguhet mesatarisht në të vjetra 180 apo 220.000 lekë, po të bënte po të njëjtën punë në një vend të BE-s, do paguaj midis 600 dhe 700 apo 800 eurove. Çka do të thotë që ne dhe krahun e punës po e shesim lirë edhe pa shkuar në emigrim ai. Këto janë probleme jetike për shqiptarët, të cilët ne sigurisht në këto dokumenta nuk i gjejmë të shkruara me këto shifra, por që problem për ekonominë e përditshme shqiptarëve, këto do të përballen pa diskutim në hyrjen në tregun evropian. Po, Blet. Pa diskutim, Shqipëria është një vend që ka shumë probleme. E rëndësishme është që ne kemi hyrë në një rrugë të mbar të zhvillimit dhe lajmi që shqiptarët do marrin nesër për rekomandimin që do japi Brukseli Shqipërisë për të çelur negociatat me Bashkimin Evropian, është një lajm i jashtëzakonshëm për Shqipërinë dhe për shqiptarët, dhe është edhe një, tani do vike shpërblimi, dhe shpërblimi nuk është për reforma, shpërblimi është për qeverinë këtë rast, e cila për hir vërtetës në 4 vite me gjithë reformat shtetformuese që ka bërë dhe shumë herë jo pa dhimbje, ka arritur të bindi Bashkimin Evropian që Shqipëria është një vend që është në mes të Europës dhe meriton të jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Probleme ka të jashtëzakonshme, ne nuk mund bëhemi dot as Francë, as Greqi po doni ju, brenda 5 apo 10 vitesh, kemi një rrugtim të gjatë përpara, si shoqëri, si kom, e rëndësishme është që hapat t'i hedhim të sigurt, të matur dhe në kohën më shpejt të mundshme që mund të bëhet këtë gjë. Dhe a është e sigurt? Unë them që po. Rekomandimi pa kushte tregon këtë gjë. A është më shpejt e mundshme? Absolutisht them që po. Sepse po të shohim ritmet që Shqipëria ka pasur këto vite të fundit në
rrugtimin drejt marrjes të statusit të çeljes së negociatave kanë qenë më të shkurtrat të mundshme që ka pasur i gjithë rajoni. Dhe pa diskutim që reformat, me gjithse me dhimbje, shpesher, dhe ne politikanët e konsiderojmë pak dhimbjen që përçojnë zbatimin e reformave në popullsi, sepse ne lidhemi drejt për drejt me votimin ndaj tyre, por për fat mirë edhe shqiptarët na kanë besuar që na kanë dhënë votën në 2017 dhe bëhen e bindëm që ne jemi të vendosur për të formuar një shtet të denjë për të qenë në familjen europiane. Kështu që kështu duhen parë këto. Pastaj, ka probleme ekonomia, pa diskutim ka. Ka probleme ekonomia, ka probleme demografike ka edhe në vendet e zhvilluara. Belgjika po merrte tani, lexova, para një muaji, po merrte një reformë drastike të pagave të administratës publike. Do të dyfishonte sepse po i hiknin njerëzit e aftë nga administrata. Belgjika, që sa i paguan. Imagjinoni një vend i varfër, duhet ta themi, do ta pranojmë, si Shqipëria, se çfarë problemesh mund të ketë të kësaj natyre, dhe i ka këto. Por, duhen adresuar ashtu siç janë dhe duhet përpiqemi gjithë bashkë që ti frenojmë gjithë këto fenomene. Prandaj po them që nuk duhet të shohim anën më të keqe, edhe kur marrim një lajm të jashtëzakonshëm për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Dhe hajde të ulemi, Grita, dhe hajde të ulemi një ditë tjetër, një emision tjetër dhe të flasim kush janë sfidat e Shqipërisë në rrugtimin që do kemi sot po flasim për çfarë kemi bërë që kemi merituar që po dhe këto janë pjesë. Po, që të jemi vend që të çelim negociatat me Bashkimin Evropian. Ajo që duhet gjithashtu të lëmë mënjanë është tash mos shkojmë tek fleta e lavdrimit. Për vetën. Edhe i flet lavdrimi meriton. Po, pse e them këtë? Edhe nuk e them për shkak të faktit që thjeshtësisht s'duhet. E them për shkakun se ne nisëm këtë emision duke thënë që reforma në drejtësi. Dhe po ashtu dakordsuam që reforma në drejtësi ishte një produkt i të dyja palëve apo të gjithës në një farë mënyre. Dhe jemi sot në një motivim të reformës në drejtësi pasi është ndërtuar arkitektura në letër. Jemi sot po motivohet reforma në drejtësi në këtë sens. Reforma kundër informalitetit, tani, është e vërtet, jo nuk janë reforma në ndihmën ekonomike, jo nuk janë reforma shtet formuese. Jo, reforma në ndihmën ekonomike e ka thënë Banka Botërore pas ka qenë e parakoshme. Dhe të flasim në mënyrë konstruktive. Tani, sigurisht që ne nuk jemi Franca dhe nuk duhet i relativizojmë këto histori rama. Kur duam që të bëjmë një ilustrim të jashtëzakonshëm, shkojmë në Amerikë dhe në Francë. Pa diskutim. Por ne nuk mund të mohojmë faktin që sot vende si Franca dhe Hollanda po kanë skepticizmin e tyre pikërisht edhe për këtë moment. Jo, edhe për ndihmën ekonomike. Edhe për ndihmën ekonomike. Do të pas më shumë informacion nga qeveria. Kanë skepticizmin edhe për ndihmën ekonomike them që po thotë. Patjetër që duhet kishte pasur. Okej, dakord si reform, po ka kohën e vet kur bëhet, ka kohën e vet që duhet marrë informacione. Ne tashmë kemi mësuar një kështu reforma. Po pra, po pa diskutim. Ka ca drejta opozitës. Thash unë që ne s'kemi hadhe. Thash unë që kanë marrë gjithë dhe Shqipërisë, që i kemi bërë çdo gjë në mënyrë të shkëlqyer. Jo, nuk e thash. Jo, pa diskutim. E di cili është problemi jonë më i madh, që për të vërtetuar tezat, tezën dhe antitezën, nuk ka rëndësi, pozit apo opozit, ne duhet të referohemi Bankës Botërore, FMN, se fjala jonë ndaj njëri tjetrit nuk ka më kredibilitet. Ky është problemi i madh. Kemi arritur këtë pikë. Dhe përsëri po. Dhe përsëri jemi sot në logjikë keni kontribuar të gjitha. Dhe përsëri nuk se s'dua tashmë të marr kokë kjo se cili më shumë e cili më pak. Tani, dhe përsëri jemi sot në logjikën që është Banka Botërore që thotë ishte parakoshme, që ishte përfshirë në projektin e ndihmës ekonomike, thotë ishte parakoshme aplikimi i asaj. Ndihmë ekonomike. Nuk ka ndryshuar asgjë, vazhdon sistemi. Nuk e di ta këtë çfarë. Po, ju e jap unë me referencë, pa diskutim. Banka Botërore e ka pasi doli në deklaratë për shtyp, kjo është 100% një skem e imponuar nga Banka Botërore. E imponuar dhe studiuar. Sepse kam qenë përfshirë dhe unë kur isha ministër, sepse kishte të bënte shumë me pushtetin vendor. Po që kohën tonë madje. S'ka asnjë. Nuk ka asnjë fillimet, por ne puna është kushibitis. Implementimi i saj dhe unë nuk e di tash mos të bëjmë që Banka Botërore pas ka bërë një kritik të kësaj natyre. Ilva duhet ta di se ndjek median, kanë dalë në deklaratë për shtyp, kanë thënë 7000 familje kanë dalë pa drejt, për që ishte studimi i tyre. Mirë. Studimi i tyre. Në monitoring, dakord. Pra çka thotë që implementimi pas ka qenë i parakoshëm. Implementimi ka qenë i parakoshëm. Dalim nga kjo se kam çështje të tjera. Elementë si këta nuk janë pjesë e lavdërimit. Por reforma në drejtësi
edhe dakordësia politike për reformën në drejtësi është motivimi që ne po marrim në këtë moment me hapjen e negociatave. Element të tjerë janë ato që vinë më pas, do kemi shqetësimin që TAP-i do mbarojë dhe ai i devolvi do mbarojë dhe pastaj ku do jemi me investimet e huaja direkte, të cilat shkojnë menjëherë me një kosto në buxhet dhe pastaj në të tjera elemente. Ervis, a do të ketë një sjellje më të përgjithshme klasa politike, spektri politik në momentin që hapen negociatat? Në analizën tënde, si është? Më të përgjithshme, në kuptimin që në qoftë se nuk e ka para se të hapen negociatat, për hir të negociatave, atëherë bëhet më të vështirë që pasi të marrë hapjen e negociatave të jetë më e përgjithshme. Nëse e përgjithshme do të thotë që të shkojnë mirë, kjo është ideja. Tani, ideja është këtu që unë vazhdoj të më shoj faktit që Shqipëria do të marrë rekomandimin për hapjen e negociatave vetëm për shkak të reformës në drejtësi. Unë këtë e besoj fort. Dhe si pasoj për ta çuar përpara këtë proces, jepet ky rekomandim. Megjithato kritika, dyshimet që kishim ne për reformën, për mua ajo e vetme procesi reformës në drejtësi ka arritur të marrë rekomandimin. Tani përgjegjësinë e klasës politike ku e shoh unë, që kjo të shkojë deri në fund. E shoh që të vazhdoj dhe të tregoj vullnet për të aplikuar këtë reformë, për të bërë bashkë, për të ndërtuar ato organet që kanë ngelur pezu, që janë akoma pa ngritur, ku di unë, KLP-ja, Byroja e Hetimit Kombëtar, SPAK-u, sepse po të shohim raportin aty një nga gjërat kryesore që thuaj në raport, kërkoj hetimi i pushtetarëve të lartë, ose ish pushtetarëve, ose ku di unë. I peshve të mëdhenj i thoshin mediat sot në Jo, peshk nuk përmendet, nuk kam... E thoshin mediat në thonjza, nuk është se thuaj në raport. Nuk ka peshk. Ja të mbaroj, kërkoj në raport... Nuk e deti hiç fare. Shikoj edhe një herë. Në raport, unë thash e përdorte media sot në thonjza. E ka për figurë, kjo është ide në për metaforik, por ka thellësim. Sepse unë këtë, çfarë nënkupton Bashkimi Evropian me zbatimin e reformës në drejtësi? Në gjykimin tim nënkupton këtë. Pra vullneti i drejtësisë, i organeve të reja që do dalin nga reforma në drejtësi, për të hetuar pushtetarë të lartë. Për mua këtë nënkupton Bashkimi Evropian kur thot zbatimi i reformës në drejtësi. Mirë, po kush e bën këtë? Këtë e bëjnë organet e reja që do ngrihen, SPAK-u dhe Byroja e Hetimit Kombëtar. Kam përshtypjen se politika dhe klasa politike shqiptare, siç e ka bërë deri tani, pavarësisht se atë reforme ka votuar me 140 vota, unë kam mendim kundër. Jo, s'ka votuar se unë kam mendimin, po, ndryshimet kushtetuese të reformës. Reforma s'është vetëm Po pra, ligjet organike pastaj u bën po, dakor. Përveç faktin se ndryshimet kushtetuese u aprovuan me 140 vota, në gjykimin tim, unë mendoj që klasa politike shqiptare ka bën çmos që ta pengojë këtë reformë drejtësi. Nga të dyja palët, kjo është ideja. Pavarësisht sepse vetë fakt, po mirë, unë kam mendimin tim, mund ta them. Mund ta them. Unë për shembull, po të kishit vullnet, ju ishte ngritur KLP-ja tani. Dhe nuk zgjaste akta marku për 4 muaj, 5 muaj. KLP-ja ka dalë me kongën e. Dakor. Unë nuk thash ju apo opozita. Unë gjykoj që klasa politike shqiptare është në aleancë të plot kundër reformës në drejtësi. Ka 2 muaj që politika i ka caktuar. Ideja është që nga e përkohshme Arta Marku po bëhet e përhershme. Kjo është ideja. Dhe unë këtu shoh mungesë vullneti për të vazhduar me reformën e drejtësisë. Pikërisht pra, këtu do dilja te thellimi. Me thellim unë nënkuptoj ngritjen e organeve të reja. Megjithatë, politika ka 2 muaj që i ka caktuar njerëzit, personat që vinë nga filtri politik në KLP. I kemi caktuar, i kemi miratuar. Pozita si ka... Ska ardhur nga prokuroria. Ska ardhur nga prokuroria. Ska ardhur nga... Nga shoqëria civile kanë ardhur, nga prokuroria nuk kanë ardhur. Është pjesë e trupës së prokurorëve tash për zgjedhjen aty. Që do dalin, do të kalojnë vetimin. Kështu që jo se duhen kur vjen puna nuk duhet të flasim në përgjithësi, domethënë edhe ta vëmë përpara. Unë gjykoj që nga momenti që ja bën ndryshime kushtetuese me 140 vota deri tani, vullneti është si mazhorancë. Zoti Çuçi, ju e dini shumë mirë që vullneti i politikës nuk tregohet që të çojë atje antarët e shoqërisë civile të KLP-s, tregohet në momente tjera. Tani mos të gënjej veten të themi që kjo tregon vullnetin e politikës për zbatimin e reformës drejtësisë. Jo, është ajo që marrim ne vendim.
Je ilustrove. Po pra? Dakor. Vendimi direkt i politikës, pra çorja e antarëve nga politika në KLP dhe pengesa për proceset e tjera që vinë nga institucionet e tjera, janë dy gjëra të ndryshme. Ju mund ta keni dhënë qëndrimin të drejtë vendimin të drejtë për çuar antar, por keni penguar ndërtimin ose institucionet e tjera për të çuar ata antarët e tjerë që të formohen të gjitha organet. Këtë po thosha. Dhe unë besoj fort këtë që nga momenti vetë fakti që reforma në drejtësi u aprovua me 140 vota, mua më bën të dyshimt. Sepse si ka mundësi që një drejtësi që presupozohet që do hetoj dhe politikan, me kaq lehtësi aprovohet me 140 vota nga kjo klasë politike. Pra tash si vëzhgues jashtëm. Po, a mund të thuash që ku mazhoranca ka... Po, ja, si vëzhguesi jashtëm, unë mund të them për shembull që politika është investuar që ky proces të... Po, ja, unë mund të them që politika mund t'i çonte antarët e saj para se të zgjidhej jashtë Marku, për KLP. Mund thash mazhoranca. Po, pra mazhoranca. Mund t'i çonte antarët e KLP-s më përpara se të zgjidhej jashtë. I cili shkojnë kushtetuese nga opozita, antarët e shoqërisë civile. Jo, ti marrim gjë se shoqërisë civile. Ja, po s'mund të bëhet, pra nuk mund bëhet pa kaluar disa procese të caktuara, që lidheshin. Pra ju po thoni. Ja, më dëgjoni. Zgjatja kaq në kohë e organeve është normale. Nuk është normale. Po kush e ka penguar? Kush e ka penguar? Po ne po si dakord. Po ma jemi kush e ka penguar. Ka ardhur sepse vetëm mos më thuaj që ne kemi dashur dhe opozita e ka penguar. Mos po absolutisht po. Sepse ka qenë opozita. Opozita thotë të kundërtën. Dëgjoj pra, sepse ka qenë opozita që e ka çuar në gjykatën kushtetuese në të caktuara në mënyrë që të frenojë i gjithë procesi ngritjes organeve të drejtësisë. Dhe kjo është fakt, nuk është as opinion, as komentar. Kjo është fakt. Dhe i gjithë procesi që zgjati gjykatën kushtetuese, derisa ligji rimori dhe një herë fond të prerë, atëherë filluan të ngrihen edhe filloi procesi për ngritjen e organeve. Jo, Ilva, se ligjet mund t'i kishit miratuar bashkë me opozitën, me konsensus dhe të mos ndodhte që ndodhi. E para, e dyta, edhe kandidatët që keni votuar në parlament, është kelur ligjet se duhet ishin 3 kandidatë për një dhe ka pas vetëm një kandidat për një pozicion. Shkeli ligjet për sepse ligji ka një mekanizëm, zhbllokues. Ligji ka një mekanizëm zhbllokues. Ka mekanizëm zhbllokues që në fund fare i nështrohet shortit. Dhe për fat keq, sepse nuk patëm konsensus për të arritur në emra, arritëm t'i çojmë në parlament me short. Dhe në fund fare do e marri vendimin sigurisht parlamenti. Dhe le disa rrallë votimi që të arrijet pa konsensusi, nuk u arrit deri sa ka pa mekanizëm. Ne kërkon 3 kandidatë për një pozicion. Më dëgjoj deri në fund. Ligji ka dhe ky është një nga sukseset e reformës drejtësisë. Ka dhe elemente zhbllokuese. Ka mekanizma zhbllokues. Po si fillim kërkon 3 kandidatë. Dhe ajo që folëm pak më përpara edhe të ftuarit që thanë arkitektura është shumë e mirë dhe do aplikohet edhe për vendet tjera që janë madje dhe sot. Nuk aplikohet në vendet tjera se kjo është rast po histori tjetër. Antare të BE-s, pikërisht është sepse ka parashikuar deri në fund mekanizëm zhbllokues që kjo reformë mos të bllokohet nga vullneti i politikës. Edhe kjo thuhet Ervisi, është reformë me pa precedens. Procesi më i suksesshëm deri tani, e di cili është vetingu. E thoshte edhe raporti, i cili bëhet nga OMN-ja. Me mbështetjen e OMN-s. Po jo më s'bëhet nga OMN, më bëhet nga organet që janë ngritur për këtë punë. Që i kanë ngritur kuvendit, që kanë ngritur parlamenti. Pra ju doni të më mbushni mendjen që ventikun e bëjnë antarët e si quhet komisioni. KPK-ja. Ky skepticizëm na ka bërë. Pra ju po thoni që një person anonim i shoqërisë civile po kalon në veting gjithë trupën gjyqësore shqiptare. Nuk janë anonim, se nuk është anonim, siç e ka anonim. Pa anonim, shumë nga ata antarët aty të KPK-s unë si njifja fare. Po pëse si njefti do të thotë anonim? Po unë zakonisht jetoj me këtë botë, jam edhe gazetar dhe pedagog dhe mere me këtë gjëra dhe njoft ta njerëz. Ky është lajmi keq apo një lajm mirë? Sigurisht se zoti Shulxhi po thotë që gjithë trupën gjyqësore në Shqipëri po e veton disa antar të shoqërisë civile në Shqipëri. Mendimin e OMN-s pa diskutim. Jo mendimin, ata po bëjnë vetingun. Jo pa shkak vetingu deri në procesi. Vetingu u vonua për shkak pikërisht të politikës, të opozitës, e cila përsëri prap ngriti bishta dhe donte që mos fillon dhe kur ky proces. Por ta thash edhe një herë, një nga çelësat e suksesit të reformës drejtësi është mekanizmi zhbllokues që ka parashikuar vetë legjislacioni
për të çështjen. Zënë Duma. Tani, është fakt që është quar një kandidat për një vend, është fakt. Mund t'i ktheheni mediatikisht, mund t'i ktheheni proceduralisht, pas një diskutim, është quar një kandidat në shkeljet ligjit për një vend. Është fakt që me dokumenta, me proces verbal, sekretari i përgjithshëm i kuvendit ka zgjedhur kandidaturat. Është fakt që OMN-ja e ka kundërshtuar këtë proces. Është fakt që po ta dëgjonin këtë ligjërim të pozitës sot, do të vijej në dyshim nëse duhet motivojë kjo lloj sistemi të reformës në drejtësi. Pra, nuk ka ndryshuar asgjë sot nga dje, nga pozicioni i opozitës, e cila ka thënë që po kapet drejtësia, siç edhe u vërtetua, me emra të cilët janë plotësisht me afiliacion politik të Partisë Socialiste, të futur në sistemin e vettingut të drejtësisë, të macave të sistemit dhe reformës që duam të grem, të gjitha këto janë fakte. Ku janë këto emrat? Tani, emrat i kemi denoncuar, emrat i kemi denoncuar, tani mos, shiko, ky sistemi keni një është një mungesë e dëmshme, një mungesë e dëmshme e sinqeritetit, e dëmshme. Vërtet politikës dhe atyre bla bla blave politike. Është mungesë e dëmshme. Qofse ju merrni, qofse një emër cilën nuk e njoh fare dhe nuk do merrem fare me një emër. Që kemi aq zot sa kemi hedhur isy Brukselit edhe ekspertëve, edhe gjithë ekipeve që vinë nga Brukseli i kemi hedhur isyve dhe i kemi thënë që ne po e manipulojmë gjithë drejtësinë. Unë ju respektoj në çdo vend që flisni. Unë ju respektoj edhe për flisën më gjatë. Ja pra pikrisht. Përballë shqiptarëve jemi dhe ne tani këtu. Edhe jeni dhe ju dhe po thoni plotësisht gjërat pa vërteta që sepse duhet përdor të gënjeshtër. Kush e pa vërtet? Që keni thënë një kandidat për një vend, nuk diskutohet. Që OMN-ja ju ka kundërshtuar kandidaturat në këtë mënyrë, nuk diskutohet. Që Arta Marku është një prokurore e përgjithshme e cila ka kaluar pa vetting, është fakt, këto janë gjitha fakte. Nuk është prokurore e përgjithshme. Në kundërshtim ka të gjitha kompetencat dhe po vepron plotësisht ashtu. Është në detyrë dhe po vepron. Tani përveç kësaj, në detyrë. Është në ushtrim të detyrës. Ka vakum, s'ka prokuror përgjithshëm, do ushtrojë dikush rolin e prokurorit përgjithshëm. Kaq është. Këto janë fakte që të gjitha, nuk diskutohet. Dhe që do i kemi këto probleme dhe që do dalin gjatë monitorimit, nuk diskutohet. Ne përsëri nuk do përsëritemi në këtë moment. A kanë monitoruar ato që kanë bërë atë raport? Ju thash edhe një herë. Kur unë e bëra debatin e parë me ju dhe tham që ne shkuam te prokurorja, po prokurorja nuk është çështje sistemit të reformës në drejtësi, thatë që nuk është çështja prokurorja. Tani e keni kthyer që qen nga çështja. Tani, jo, ata nuk referojnë fare për prokurorën. Absolutisht fare. Kjo është e vërteta. Ato po referojnë për vendosjen e një arkitekture për ta implementuar. Për rrugën e drejtë që ka marrë Shqipëria drejt Bashkimit Evropian. Po referojnë për suksesin që ka deri tani. Për të cilën edhe ju falenderuat opozitën. Që janë të gjitha këto bashkë. Tani, se sa drejtësi marrin shqiptarët përveç gjërave që i themi ne, përveç gjërave që themi ne, është rrugtim tjetër. Por nga ana tjetër, para kushtet janë të tilla që ne sot i kemi shtrembëruar një pjesë të asaj arkitekture në këto momente për të bërë zgjidhje ad hoc dhe zgjidhje të cilat gjoja asnjë raport ekspertësh nuk e thotë. Do dalë më vonë, se nuk është ky moment. Përveç opozitës asnjë raport ekspertësh nuk e thotë. Atë që thotë OMN-ja për kandidatët është raport apo jo? Është dokument, që është një proces i cili ka shkelur totalisht të gjithë rregulloren. Se që nuk ka kaluar me vetting prokurori përgjithshëm, patjetër që është në shkelje të sistemit dhe reformës së drejtësisë. Asnjë ekspert deri më sot nuk ka nevojë fare ju siç nuk dini që Banka Botërore ka thënë ndihma ekonomike ishte e parakoshme, mund mos dini edhe këto dhe është krejtësisht e normale. Unë nuk e besoj që ka thënë. Megjithatë, duhet lexoni më shumë, qoftë edhe në media, jo vetëm në raporte. Përfundoj lutem se do të shkojmë në publicitet. Diskutimi më i madh që ne duhet bëjmë këtu dhe që unë personalisht kam insistuar fuqishëm është trupa e negociatorëve. Janë më të rëndësishëm se ministrat e qeverisë shqiptare. Absolutisht po. Kush është trupa e negociatorëve? Dhe këtë gjë ne duhet ta diskutojmë në kuadër të integrimit. Njerëzit e rëndësishëm që do të hapin kapitujt e ekonomisë shqiptare, që ai biznesi që me zor po ja del ose po ja del me janë të identifikuar kush janë trupa e negociatorëve. Pas publicitetit, rikthehemi më njëherë, qëndroni. Pa diskutim. Jemi në pjesën e fundit të debatit, Bled, redakord me zonjën Duma kur tha që duhet identifikuar kapacitetet që kemi për kush do të negociojë me Bashkimin Evropian. Janë të identifikuar? Unë besoj se po, kjo është një çështje e qeverisë. Qeveria të paktën? Majoranca?
Besoj se po, është një çështje qeverisë edhe si deputet besoj do kemi rastin që informohemi për këtë gjë. Mendoj që ky proces ka filluar më herët, sepse përveç se identifikohen, kjo trup edhe duhet trajnuar mirë, dhe mendoj që qeveria shqiptare ka kapacitet duhet jetë trajnuar, të paktën ato që do jenë drejtues. Pa diskutim që duhet jenë. Pa diskutim që duhet jenë trajnuar. Dhe janë kapacitetet thua? Në Shqipëri, unë them që ka. Është dhe bashkohem me zonjën Duma kur thotë që është ndoshta nga momentet më të rëndësishme ose duhet jetë nga majat e performancës të administratës publike shqiptare. Domethënë është sa i rëndësishëm është gjithë procesi i shkuarjes drejt çeljes negociatave, pra gjithë angazhimet sipas prioriteteve të famshme, ato 5 prioritetet, pjesa e angazhimit politike e kështu me radhë, po kaq i rëndësishëm është veprimi burokratik, nëse do të quajmë kështu, i trupës negociatore me Bashkimin Evropian, sepse lidhen drejt për drejt me pjesë të rëndësishme të arkitekturës të shtetit edhe të qeverisjes. Kështu që them që qeveria shqiptare i ka paraprirë këtij procesi. Mirë, trupa duhet ndërtohej nga Ministria e Integrimit sot e bashkuar me Ministrinë e Jashtme, që quhet Ministria për Europën. Tani, ne kemi kërkuar disa herë, çfarë po ndodh me trupën negociatore? Kur hapen negociata, trupa do të jetë e gatshme. Duhet jetë aty. Pra nuk është çështja me duhet duhet ishte e gatshme. Pse është kërkuar kjo? Sepse dhe më parë diskutimi e gatshme mund të jetë, po thonë se kemi publikuar. Do i publikuar. Kjo është e parësyshme, mos ta publikosh, sepse s'ka asgjë për të fshehur këtu, por edhe po të diskutohet mbi trupën dhe në nivel parlamentar mirë do të ishte. Për çfarë do të ishte mirë? Për eksperiencë të individëve, po edhe për të ndërtuar një dakordsi që këta individ, të cilët do përfaqësojnë interesat e ekonomisë shqiptare, në fund të ditës nuk duhet kenë absolutisht asnjë shqetësim, pra duhet jenë të akomoduar plotësisht për të kryer detyrën e tyre dhe për të qenë të mbrojtur dhe në atë që do të ishte një shpërblim dhe motivom i mëtejshëm ekonomik. Mbaj mend që një nga diskutimet më të rëndësishme që kemi bërë është jo vetëm shpërblimi i tyre ekonomik, sepse keni parasysh që do të përfaqësojnë interesa shumë të mëdha, që mund t'i paguajë dot administrata shtetërore. Bukur, dhe ne kemi lobuar që Bashkimi Evropian në pjesën e paketës financiare, përveç se t'i mbajë këta njerëz të trajnuar, se shikoni, të flasësh gjuhën e Brukselit, nuk do të thotë as flasësh anglisht dhe frëngjisht. Do të thotë flasësh gjuhën e sistemit dhe dokumentacionit i cili bën bashk ekonominë shqiptare me ekonominë. Se çfarë problemi kemi ne? I cili është gjithashtu në përditësim, ndron nga viti në vit, nuk është një gjuhë që mëson në 2000 dhe funksionon në 2018. Ç'problem kemi ne sot? Ligjet mira në letër, problem për t'i kontekstualizuar dhe për t'i çuar në terren për t'i aplikuar ato. Tani, a ka shumë peshta negociatorë ky grupi? Negocion vërtet apo thjesht vetëm absolutisht po. Ka element që i negociohet vërtet. Negociohet për bashkimin. Duhet kesh negociohet për bujqësinë, negociohet për energjinë, nga do kaloj, sa do kaloj një linjë energjetike, çfarë peshe taksash do të ketë, sa do shkojmë drejt taksave europiane, kur e kemi mundësinë të shkojnë, do negociohet edhe me biznesin vendas, do merret mendimi i sipërmarrjes, janë procese të cilat ne nuk duhet i bëjmë me sikur. Se ne edhe sot themi shoqërinë civile pyesim dhe do t'ja jap fjalën Ardianit, edhe sot themi sikur e pyesin, por ne thjesht e thrasim ndoshta her pas here edhe 5-6 përfaqësues shoqërisë civile të cilët e dim që i kemi pozitiv, dhe kemi mbyllur kuadrin e shoqërisë civile. Nuk duhet bërë me sikur këto, se këto në fund të ditës prekin produktin e vërtet shqiptar që na mban gjallë. 2 shifra për të bërë sa më interesant debatin. Dhe do ta mbyll, kemi kërkuar që trupa e negociatorëve të kishte nisur prej 3 ose 4 vitesh. Të vazhdonte trajnimin, të sigurojë që kontratat e tyre të punës të ishin afatgjatë dhe ato mos të kishin mundësi që pasi merrin trajnimin nga Brukseli, shkonin në një kompani private qoftë edhe jashtë vendit, se është trajnim i kushtueshëm, të kishin mbrojtje totale të nënpunësit, jo vetëm civil, por dhe një status më të veçantë, dhe të kishin nisur konsultat me grupet e interesit kohë më parë. Këtu ne jemi shumë të vënuar. Dhe kjo trupa e negociatorëve janë ministrat real të sektorëve të ekonomisë shqiptare që do shkojnë në Bruksel që mbrojnë interesat tonë. Pra sa do mundet të mbrojnë të negociojnë. Se nuk i mbrojnë, ne jeni të sigurt që do pësojmë një shok tjetër, që është më i madh se sa shoku i hapjes së tregut shqiptar, një ekonomie të pazhvilluar kundrejt një tregu shumë konkurencial. Një të dhënë që nuk e di si do jetë niveli në Shqipëri, po si shifër, Kroacia ka pasur 23 negociatorë
in charge, që kanë qenë të ngarkuar me negociata dhe ka angazhuar 3.000 punonjës të administratës. Sigurisht. Do jetë ky niveli dhe në Shqipëri atje, mendon? Ka simetri në shifrat paktën? Në fakt nuk e ngalvis, por ajo që mund ndodhi në Shqipëri është për arsye, domethënë, të kapaciteteve të mëdha ose të vogla, një person mund të jetë negociator në disa kapitël për shembull. Domethënë, kjo mund bëhet. Ajo desha të thosha, si sqarimi i vogël për sa i përket aftësisë ose mundësisë negociuese të vendit tonë, është kryesisht për sa i përket kohës edhe masave shoqëruese. Domethënë, a do hapet tregu tash apo mund të hapet do të ketë periudha tranzitore. Nga ana tjetër, vetë kuadri negociatave është shumë i ngurtë, nuk lësh shumë mundësi për të lëvizur. Një nga gjërat që mua më ka mahnitur dhe më ka habitur, do thosha, po cila rastin e kryenegociatorit malazes ish ministrit Pejović, ka qenë aftësia që ka pasur ai për të promovuar vendin e tij Malinezi për institucionet e Bashkimit Evropian dhe mbi të gjitha për të ndihmuar aktorët e Malinezi për të hidhur sa më tepër fonde europiane. Domethënë këtë gjë prap negociatori ka mundësi, mund dhe duhet ta bëj. Ish negociatorit, se ai pati fat mirë në fakt. Ndërhyrje politika dhe aty apo? Pak nga pak si në Ballkan, domethënë. Por dhe Serbia ka probleme, duket. Serbia ka një vetikje shumë interesante, është që zonja Mišević, Tanja Mišević, është një person i shkëlqyer. Nuk është shefi i ekipit negociues, sepse shefi i ekipit negociues është eksakt. Dhe se zakonisht nuk shkojnë mirë me njëra tjetrën. Megjithatë trupa serbe negociatorëve, para se sa të hapeshin kapitujt, ne e dinim pak a shumë të emrat që vërtiteshin. Kishin shumë kohë që institucionalisht ishin gati. Ka një emër që ju vjen kështu? Absolutisht jo. Që vjen emri, ju del para, kush mund tjetë? Nuk e për momentin, domethënë siç e përmendi dhe zonja Duma, Ministria e Punëve të Jashtme për Evropën dhe Punët e Jashtme është vënë të njëjtin, do të thosha, çati, edhe integrimin edhe punët e jashtme. Kështu që dhe është akoma në, do të thosha, në përthithjen përfundimtare të stafit ish Ministrisë integrimit. Thonë që ky model mund zgjidhet edhe për Malinezi së shpejti, nuk e di, domethënë po thonë. Si do të jetë puna, domethënë duhet si operon të Malezi. Urdhro? Ashtu si po operon. Në moment që s'ka negociatorë. Me që iku ministri dhe kryenegociatorët thonë që do shkrihet ministria për të rikrijuar prapë ose për të bashkangjitur me Ministrinë e Punëve të Jashtme, që mbas fitores Gjukanovićit besoj që mund ta bëjë. Dhe si vazhdojnë kapitujt negociatat apo nga secili ngarkuar kapitujt e gjithsecilit? Domethënë të parë që kanë për të hapur kanë për të hapur dhe të fundit do të mbyllen kanë për të qenë 23 dhe 24, ku Shqipëria, siç u thatëm përpara, shumë e avancuar për sa përket punës reale, edhe sepse edhe nëse nuk i ka hapur kapitujt. Për një vërtetë është e thuar deri në fund që ne kemi filluar ato negociata. Ne kemi bërë, pa thënë, kemi bërë pros, si domethënë në dakordsi me Brukselin, ne kemi filluar negociatat. Ai ku desha të vija vëmendjen dy gjëra të vogla. Kemi filluar negociatat thotë ti. Po, për këto dy kapituj, po. E kemi filluar punën, do të thosha. Kemi filluar punën, edhe gati negociat. Kuptimi që u trashtuar me tyre, jo prej nesh. Është shumë e rëndësishme. Shiko, unë jam e bindur që kur fillojmë vërtet negociatat do ketë sa më pak buzëqeshje në panel. Si do jenë të gjithë, do janë zitur, na le ta buzëqeshim për të nesërmen. Ka dhe nën qeshje për her pas here për ironinë e lëvdatave. Shikoj nga jashtë politikës, më duket me të vërtetë ambient shumë konstruktiv, pavarësisht se mund duket edhe domethënë debati ndezur, është me të vërtetë kënaqësi për që një tavolinë tillë, domethënë ajo që desha dhe kjo më shtyn te pika tjetër është edhe bashkëpunimi mes Ministrisë Punëve të Jashtme dhe për Evropën dhe Komisionit Parlamentar për Integrimin Evropian. Është një bashkëpunim që duhet të jetë shumë, do të thosha, organik, në mënyrë që të mos ketë ngecje, forkimet pa nevojshme etj. Kemi edhe këshillin. Për të kthyer edhe këshilli po. Më në fund. Për të kthyer në politikanët shqiptar dhe hapja negociatave diskutuar pak më përpara. Që desha të thosha, unë dua që domethënë ta theksoj është që hapja negociatave i fut politikanët tanë pak a shumë shina, nëse mund ta përdor këtë gjuhën. Ç'do të thotë? Do të thotë që hapja negociatave sjell institucionet europiane në Shqipëri. Domethënë kur kemi shkuar neve, qoftë nga qeveria, qoftë nga opozita, për të folur me partnerë shumë të rëndësishëm, që kanë dorë fate shumë të rëndësishme, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkanit, kemi dhënë premtime, kemi marrë dhe angazhime. Kështu që ajo që pritet ndodhi është një rritje investimit politik nga ana e tyre, partnerë shumë të rëndësishëm, një rritje që do të sjellë një rritje të monitorimit të jetës politike në Shqipëri. Edhe kur thotë rritje të monitorimit, do të jetë dhe një, do të thosh edhe shkon në përpjesim të drejtë dhe me shpagimin. Shpagimi është pozitiv, apo pak më pak pozitiv nga sa mund të jetë në varësi të rezultateve. Domethënë kjo duhet të jetë e qartë, edhe kjo është ajo që neve kërkojmë pak a shumë, domethënë hapja e negociatave na bën palë me institucione të ndryshme europiane. Domethënë nuk është vetëm Komisioni Evropian që diskuton ose delegacioni që diskuton me Ministrinë e Integrimit Evropian, po dhe të gjitha
fazat dhe të gjitha shtresat e shoqërisë, të gjitha institucionet vjen përballë BE-s. Ardian, kjo harmonia ndodh vetëm në turnajt, midis kamave politike. Nuk e sheh në panelet tjera. Me sa diun, kështu që kënaqësia është e gjithanshme. Edhe juaja si shoqëri civile që merrni pjesë, po dhe imja që e mundsoj këtë. Cili mendon do të jetë lajmi nesër dhe do të politizohet, do të merren secili do marrë meritat e veta? Shiko, patjetër. Momentin e leximit të rekomandimit? Patjetër. Kjo është unë gjykoj që kjo është një frymarrje për qeverinë shqiptare. Për faktin se nga protestat, nga klima, nuk është se po kalonte një moment fort të mirë, ose nga momentet më të mirë, le të themi kështu. Dhe sigurisht, hapja e negociatave i jep një lloj, si thua, një frymarrje, pra është një frymarrje politike, sepse po mos të rekomandoje hapja e negociatave, do ishte qeveria shqiptare do ishte në një pozitë shumë të vështirë, përballë opinionit publik. Po dhe presionit të opozitës, ndoshta. Patjetër, edhe përballë presionit të opozitës. Prandaj them që është një frymarrje për qeverinë shqiptare për momentin jo fort të mirë që po kalonte, le të themi kështu. Kështu që nesër do gëzohet vetëm maxhoranca. Jo, nuk e thash këtë. Jo, nuk e thash këtë. Nuk kuptimi që besoj po, shiko, besoj po. Jo, thotë, beson që po. Nuk e besoj do të marrë vetë maxhoranca, do t'i kushtohet, besoj, kjo do t'i kushtohet një rëndësi shumë të madhe opozitës dhe nevojës që do të ketë maxhoranca për të bashkëpunuar në mënyrë më shumë. Absolutisht po. Edhe sepse i takon një pjesë e meritës, takon dhe edhe opozitës sot, pa diskutim. Në këtë rrugtim gjatë, kështu që. Mua më vjen mirë që para ditës nesërme jemi në një moment edhe të rëndësishëm për politikën shqiptare që gjithsesi duhet qenë opozitë përfaqësoj një parti politike e cila ndryshon kulturën e cjellurit pa diskutim përballë hapjes negociatave dhe rrugtimit evropian. Si studiuse apo sociologi e shoqërisë kam përshtypjen gjithashtu, megjithëse më vjen shumë mirë që edhe kolegët e shoqërisë civile këtu thonë që do t'i jepet opozitës vendi dur dhe duhet dhënë, por unë mendoj që shqiptarët, siç edhe dallohet nga sondazhet, japin një pikavarazh të madh në fakt Europës në këtë motivim që jep Shqipërisë. Ata besojnë më fort tek Europa se sa tek klasa politike në përgjithësi. Nga ana tjetër, unë mund të them gjithashtu që arritjet sa i përket agjendës europiane nuk janë përkthyer në arritje elektorale. Domethënë, jo gjithmonë një arritje drejt Brukselit ka dhënë më shumë feedback elektoral. Jo, nuk të patjetër, madje mund të ndodhë krejt e punës tani. Pa diskutim, shkojmë në të njëjtën linjë. Mirë, edhe ajo që po thoshte opozita që të ketë sa më shumë kontroll mbi qeverinë. Absolute po. Kjo është shumë e mirë se po edhe ju do vini një ditë në pushtet. Kjo vlen dhe për ju kur të vini në pushtet. Dhe kjo nuk është çështja se po vim ne në pushtet apo jo. Apo shkon klasa politike një shqiptare një grad më lart edhe një shkallë më lart. Ku do shkojmë drejt një logjike që mos të trembemi më as kontrollit, as monitorimit, as transparencës. Shkuarja drejt hapjes negociatave do kërkoj si natyrë e gjërave një klasë politike më të qartë, më të ndërgjegjshme, më të pastër. Që do të thotë 2 herë monitorim nga Bashkimi Evropian, do thotë që kushdo që do marrë pjesë në politikë duhet ta pyes veten 2 apo 3 herë më shumë përtej sistemit të drejtësisë që po përpiqemi ndërtojmë në Shqipëri. Ky lloj monitorimi është i domosdoshëm për Shqipërinë, për ndërgjegjësimin e klasës politike dhe për rikthimin e një besimi sado pak më të madh drejt faktit që po, në klasën politike ka dhe njerëz që e duan këtë vend, që janë transparent, që nuk janë gjithë korruptuar, që meqense janë aty brenda dinë bëjnë dhe mirë për këtë vend dhe të krijojnë modele suksesi. Nga ana tjetër, padyshim që duhet jemi dhe të shikojmë jo konfliktin, po dialektikën sa i përket çështjes së integrimit. Dhe nëse opozita ka diçka për të thënë, ajo duhet parë si diçka konstruktive dhe jo a priori si një jo e cila është destruktive. Kjo është hapja e negociatave dhe kalimi kapitull për kapitull në atë që është rrugtimi evropian. Blet, për ta mbyllur? Për ta mbyllur, shpresoj që opozita të ketë optikën e zonjës Duma, pa diskutim, edhe mendoj që është një moment i mirë, nesër të paktën ku të bëhemi bashkë edhe të duartrokasim për këtë arritje të Shqipërisë. Dhe po e përmbledh Shqipërinë. Të gjithë Shqipërisë, të shqiptarëve, që besoj jo të shqiptarëve që jetojnë këtu, po dhe atyre që është dashur ta shohin që prin nga larg. Dhe t'i lëmë për fazën tjetër pasaj të gjithë problemet që shtrohen përpara shoqërisë dhe politikës shqiptare. Që do jenë të shumta pa diskutim. Unë falenderoj shumë Blet Çuçi, Grida Duma, Ardian Hançkajn, por edhe Erviz Ilianzajn për një debat që zhvilluam një ditë përpara, ndoshta pak i parakohshëm, por për të thënë disa gjëra përpara se të ndodhnin.
edhe në këtë studio shpesh e kam bërë këtë, edhe për të mos pritur javën tjetër kur do jenë ezauruar të gjitha argumentat. Ne jemi edhe edhe progres raportin, ta kemë Jo, nuk e kam. Unë kam parë drafte dhe pjesë caktuara, kështu që megjithatë, ajo çfarë pritet ndodh nesër u tha që në krye të këtij emisioni, po e them edhe në mbyllje. Në ndritjen e progresit e arritur, Komisioni rekomandon që negociatat për antarësim të hapen me Shqipërinë. Pik. Po e lëmë kaq. Natë mirë dhe faleminderit për vëmendjen.